Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues dhe mirë se erdhët në Repolitics. Gjatë mbrëmjes së sotëm do të merremi me atë që është kryetema dhe që pason pikërisht arrestimin e djeshëm të ish-presidentit Ilir Meta në cilësinë edhe aktualisht kryetari i Partisë Lirisë. Padyshim që reagimet kanë qenë të forta edhe gjatë ditës së sotme, përfshirë këtu jo vetëm selin e Partisë Lirisë, por një reagim i veçantë ka ardhur edhe nga ministri brendshëm Ervin Hoxha, në raport me mënyrën se si u arrestua Ilir Meta, që besoj do kemi mundësi ta diskutojmë edhe në hyrje të emisionit. Por, pjesa më e madhe e emisionit do t'i dedikohet pikërisht faktit se çfarë përmban dosja e SPAK për Ilir Metën dhe Monika Kryemadhe. Monika Kryemadhe sot ka dalë në një konferencë për shtyp duke mbrojtur, ndoshta një nga mbrojtjet më të forta që ajo i ka bërë Ilir Metës, pavarësisht se prej muajsh tashmë çifti është i divorcuar, por sot Monika Kryemadhe ka mbrojtur totalisht Ilir Meta, duke thënë se Ilir Meta nuk ka patur dëni për asnjë lloj llogari apo fature dhe se gjithçka e ka bërë ajo me firmën e saj. Gjithsesi ajo ka hedhur poshtë të gjitha le të themi akuzat e SPAK-ut në raport me tre dosje. Janë tre çështje të cilat SPAK-u i ka përmbledhur në një dhe që lidhen me çesdien, me çështje që lidhen me pastrimin e parave apo edhe me çështjen e mos deklarimit të pasurisë. To janë tre akuza të cilat ne do të kemi mundësi t'i shohim edhe në ekran, ndoshta mendimin e regjistrit do doja të shikoni pikërisht këto tre akuza të cilat i referohen kodit penal. Ky është le të themi neni 260 fillimisht korrupsion pasiv funksionarëve të lartë shtetror dhe apo i të zgjedhur vendor. Dhe këtu dënimi nëse shpallet fajtor është nga 4 deri në 12 vite. Ndërkohë, refuzimi për deklarimin, mos deklarimin fsheje apo deklarimin e rrem të pasurive të interesave private të personave të zgjedhur dhe nënpunësve publik është një tjetër nen i kodit penal që prek pikërisht akuzën ndaj Ilir Metës, është neni 257 fraksion A, fsheja ose deklarimi i rrem i pasurive, interesave private të personave të zgjedhur dhe nënpunësve publik ose i çdo personi tjetër që ka detyrim ligjor për deklarim dënohet me gjop deri me burgim deri në 3 vite. Kjo është ndoshta akuza më e lehtë ndaj Ilir Metës. Akuza më e rëndë është ajo e pastrimit të produkteve të veprës penale me ose verbitarisë kriminale dhe që njëherë rëndom në gjuhën e popullit si pastrim parash. Kur kjo vepër kryhet gjatë ushtrimit të një verbitarie profesionale në bashkëpunim ose më shumë se një herë dënohet me burgim nga 7 deri në 15 vite burg. Kto janë tre akuzat e SPAK-ut, pra si shikoni 15 vite maksimalisht në akuzën e parë, 12 në akuzën e dytë dhe 3 në akuzën e tretë dhe këtu besoj me juristë se do të kemi mundësi të shohim se çfarë dënimi mund të marrë Ilir Meta, sigurisht nëse shpallet fajtor, pasi deri tani dhe gjatë gjithë kohës që do të ushtrohet procesi penal si në fakt, por edhe në gjykatën apelit, ai prezumohet i pafajshëm ashtu siç edhe SPAK-u e ka cilësuar në njoftimin që bërë gjatë ditës së djeshme. Unë do doja ta nisja me prezantimin e të ftuar përpara se të kalojmë tek tematikat që ne do të trajtojmë gjatë mbrëmjes së sotme. Së pari me zonjën Esmeralda Demiraj, e cila është kryetare e gruas së Partisë së Lirisë. Mirëmbrëma, mirë se erdhe, zonja Demiraj. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Me profesion avokate, kështu që besoj do kemi mundësi të diskutojmë edhe për sa i përket akuzave që tashmë janë publike. Rezar Kthupi, avokat, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Zoti Kthupi, përparim Çaças, avokat, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Përparim, kënaqësi që të kam në studio dhe Romeo Kara, jurist, mirëmbrëma, mirë se erdhe, Romeo. Avokat, la. Avokat, po, je i njohur më shumë. Qërësëm, le ka marrë vetë. Jo, dakord, po nuk e kisha pra dy, më shumë je i njohur si juristi OSHE-s, po gjithsesi avokat e tërhequr unë atëherë, ndjes. Mirë, nuk është, besoj nuk është thelbi i emisionit jurist apo avokat. Ne do të shohim fillimisht atë çfarë ka ndodhur sot me reagimet përpara se të kalojmë te dosja, pasi ka patur siç thash një reagim të veçantë ministrit të brendshëm, i cili i është përgjigjur kritikave dhe le të themi rezervave të mëdha të opinionit publik, të analistëve, gazetarëve, politikanëve, pothuajse në një zë kanë qenë dje sepse mënyra se si u arrestua Ilir Meta padyshim linte për të dëshuruar. Por le të ndjekim kronikën ku përfshihet dhe qëndrimi i ministrit Hoxha. Policia e shtetit u kritikua ashpër nga përfaqësues të Partisë së Lirisë, opozitës dhe jo vetëm, edhe gjatë debateve në studio televizive për arrestimin me forcë të Ilir Metës,
në automjet teksa kthej nga Kosova për në Tiranë. Në reagimin e parë publik, ministri i Brendshëm Ervin Hoxha foli për një shije jo të mirë që la skena e arrestimit, por megjithatë, radhiti arsyet pse sipas tij nuk justifikohen etiketimet e rënda ndaj policisë gjatë zbatimit të vendimit të gjykatës posaçme. Nëse Ilirmeta nuk do ta kishte kundërshtuar ekzekutimin e vendimit, dinamika e ngjarjes nuk do të kishte prodhuar asgjë tjetër, përveç se kalimin e qetë të tij nga automjeti privat në automjetin e shoqërimit në polici. Ministri lë të hapur mundësinë që kudo të ishte bërë arrestimi i personit që ka përfaqësuar në dekada jetën politike në Shqipëri, mund të prodhonte shfaqje edhe më të rënda që mund të imponoheshin nga kundërshtimi i metës. Askush nuk e thot dot që ajo shfaqje dhunshme kundërshtie nuk do të kishte qenë e njëjta kudo tjetër, ku do të mund të bëhej ndalimi i tij. Madje në të tjera rrethana, rezultati mund të kishte qenë edhe më problematik. Përballë sqarimit publik të ministrit të Brendshëm, sekretari përgjithshëm i Partisë së Lirisë Tedi Blushi ashpërsoi gjuhën ndaj forcave të policisë, të cilët ndër të tjera i akuzon për dhunë. Presidenti është goditur në kokë. Ka pasur pra përpjekje për eliminim fizik të tij. Ne jemi duke verifikuar emër për emër gjithë ta bandit dhe fytyrën e tyre do e bëjmë publike. Një nga 6 oficerët e ngarkuar në detyrë që duhet të bronte prezantimin e mandatit të arestit, gjë që nuk ndodhi kur, është një djalë i moshës 27 vjeç. Të paktën kemi evidentuar 2 persona me precedent penal. Ne shumë shpejt do të bëjmë edhe një kallëzim penal. Një tjetër paralajmërim kam për Edi Ramën personalisht. Nëse Ilirmetës i ndodh gjë brenda ambienteve ku është izoluar, përgjegjësia do të jetë e tij personale. Jo vrimiu, po as vrim gjilpore nuk do gjej. Në mesin e këtyre polemikave në zyrën e ministrit të Brendshëm, mbërritje e ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara, Nancy Van Horn. Ndërsa në zyrën e kreut të SPA këtë të martë, mbërriti drejtori përgjithshëm i policisë Ilir Proda në një takim për rreth një orë me Altin Dumanin për thellimin e bashkëpunimit me SPAK dhe policisë. Kjo ishte kronika e parë, më pas do të kemi mundësi të shohim edhe momente të rëndësishme të dosjes për Metën dhe Krymallin, ku dalin pikrisht provat që sipas SPAK-ut e gozhdojnë ish presidentin në 3 akuzat të rëndësishme. Megjithatë, zonja Demiraj, unë po dëgjoja zotin Blushi dhe më duk me tone sërish kërcënuese. Është kjo gjua pavarësisht asaj çfarë ndodhi dje që duhet përdorur partia juaj? A mund të dalim pak para tek fakti se çfarë ka ndodhur që përfaqësues të partisë tonë arrin të bëjnë këto deklaratash tashmë publikisht? Ju e keni parë, ne e kemi parë, gjithë shqiptarët e kanë parë që akti i dhunës që është ushtruar ndaj presidentit Partisë Lirisë, ish presidentit vendit, ish presidentit tuaj gjithashtu, është i paprecedent, jo normal, një akt nëna duket në duke terrorist. Ka pasur të gjitha mundësitë policia jonë e famshme me strukturat e saj. Në qoftë se dëgjua deklaratën, se ishte një deklaratë nga ministri i Brendshëm që u dha. Ai thotë që është negociuar me të, është folur, por nuk ka pranuar. Një drejtues i një institucioni aq të rëndësishëm, siç është ministria, një drejtues policie gjithashtu, a nuk duhet bëj një hetim paraprak para se të flasë me kompetencat plota, presupozohet që këta persona të forcave speciale mund të kenë pasur kamera në trup. Le të zbardhen kamerat, le të hapen, le të shikohet nëse ka pasur kundërshtime reale nga presidenti i Partisë Lirisë dhe nga personi që e ka shoqëruar gjithashtu. Atëherë pastaj hajde se e shtrojmë diskutimin në këtë pikë. Atë që ne kemi parë gjithë dhe është fakt publik që është tërhequr zvarr, që është gjuajtur, është fakt publik që është bërë në një vend te Casa Italia, pra në një pikë kyçe, ku mund ta shikonin gjithë shqiptarët, arsyet kanë qenë për ta denigruar publikisht, për ta terrorizuar publikun, për të terrorizuar anën banë mbar publikun, se nuk di çfarë them tjetër, për të panikosur shqiptarët apo opozitarët në veçanti. Kësajt nuk di ta them unë, duhet ndarë. Megjithatë, është faqe për ne jo normale.
Kështu që tonalitetet e përdorura nga përfaqësuesi, nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Liri, zoti Teddy Blushi, janë tonalitete në dukje shumë agresive mbase përveshjen tuaj, por më së normale në këto kushte jo normale. Jo, për shkak çdo të thotë që ne e dim kush do ta marrin vesh, do ta nxjerrin publikisht foton e punonjësit të policisë, çdo më thon kjo, se është vështirë ta kuptosh. Kjo është një formë për të demaskuar ndoshta ata punonjës policie, të cilët nuk kanë lexuar ndoshta mirë funksionet e tyre kur marrin detyrat përsipër për t'i kryer, po funksionojnë me urdhra politik. Është shumë e rëndësishme për gjithë ne kur kemi një funksion caktuar, ta di mirë si duhet ta kryjmë detyrën tonë, kush është rruga që do ndjekim, dhe vetëm urdhra politik nga X apo Y për arsye politike. Okay. Rastin fjalë, tani ne fillimisht u informuam që mund të ishte nga SPAK-u kjo lloj tentative për të zbatuar urdhrin. Pastaj u distancua SPAK-u dhe kaluam në përgjegjësinë plotë të punonjësve të policisë. Këta punonjës policie tani ma thuaj ti mua me kapuç pas një shkrim para në kushtet që e kanë ndaluar. Ju keni drejtë që ne nuk kemi mundësi të shohim se çfarë. Jo, mbase kemi mundësi ata leti nxjerrin, ne i ftojmë. Ka patur kamera në trup, paktën kështu është thënë. Ata kanë thënë fillimisht që ka pasur kamera, kështu që pse nuk i kanë marrë kamerat me që kanë pas. Pastaj dhe pretendimi tjetër, shumë i turpshëm edhe aludues që bëhet në deklaratën publike të zotrisë që sapo dëgjuam, si mund pretendosh që nëse do ishte bër ndalimi dhe arrestimi i zotit Meta në kushte të tjera, mund të kishte degraduar dhe më shumë. Për çfarë kushtesh po flasim? Për fantazi të kujt dhe pse? Pse aludohet që Ilir Meta, i cili është thirrur disa herë para organit të prokurorisë së SPAK-ut, ka deklaruar disa herë, ka mbajtur gjithmonë konferenca publike, patjetër me tonalitete tashpra sepse mbase nuk ka besuar në këtë institucion, por kjo s'do të thotë që nuk i është përgjigjur ligjit dhe kushtetutës të vendit. Rregullat zoti Meta i ka zbatuar gjithmonë. Ka pasur ndonjë shkak për ta luduar për arratisë zotit Meta duke u kthyer nga Kosova për në zyrë? Si juriste ju se këtu do diskutojmë edhe në këtë aspekt. Mund të kjo pamje ose ky moment, ky aspekt mund të çohet në gjykatë dhe të përcaktojë edhe masën e sigurisë nesër apo nuk ka lidhje? Nuk ka lidhje, ajo mund të bëhet një kallëzim penal për shpëdorim detyrë ose por nuk është se ka lidhje se përcakton jo, nuk ka lidhje me vendimarrjen e gjykatës, mbase ka lidhje në anën morale për t'i kuptuar dhe për të bërë shqiptarët për të kuptuar sa politike dhe sa e rëndë dhe sa i kapur është ky shtet, por në aspektin procedural dhe në aspektin ligjor të gjykatave kjo nuk ka lidhje. Zoti Kthubi? Një koment, besoj, dje është bërë koment në gjitha studiot dhe padyshim asnjë nuk e ka parë me sy pozitiv atë lloj ndalimi ose le të themi arrestimin, por sot policia ka dalë me versionin që zoti Meta e ka refuzuar, madje po hidhet dhe ideja që mund çohet edhe për ndjekje penale edhe për refuzim të forcave të rendit. Fakt që asnjë nga palët nuk e provon dot. Okej. Okay? Tashit kthehemi në termë praktik. Po. Nëse ti pretendon që ka një refuzim, duhet ta provosh refuzimin. Po. Policia nuk provon dot refuzimin. Zoti Meta nuk provon dot që policia është në mënyrë jo profesionale. Jemi në kushtet e fjalëve. Po zoti Meta e ka të provuar publikisht me anë të videos, e kanë parë gjithë shqiptarët, nuk mund ta mund të jetë shkak pasoj. Do mund të ketë shkak. Nuk thua që zoti Meta nuk se flitet zonën e mirë që video është e gjatë, kur në momentin që është negociuar me ish presidentin nuk ka pranuar dal nga makina dhe më pas forcat janë detyruar që ta marrin në atë formë që e morën, ha. Kjo ka qenë fabula e këtyre 24 orëve. Të themi në termë praktik. Po. Do të kishte mënyra tjera shumë më më elegante, po. Më elegante. Më burokratike, më burokratike ndoshta, por më soft, më soft. Më soft, më ligjore, më zotëri. Njoftoje thirrë. Në pamje të parë, do të po ta shikosh videon si një njeri i zakonshëm i shkujdesur, i palidhur në asnjë forme, do të duket shproporcional. Do të shproporcional në raport me atë që do të ishte sjellja. Normal. Se çfarë ka ndodhur brenda, se ne ngrem gjithë narrativën e ngrem pa ditur se çka ndodhur brenda në makinë dhe çka ndodhur para se makina të ndalohej. Po. Okej. Nëse do të marrin vetëm videon, do të analizojmë videon, do duket jo proporcionale në raport me atë që do të ishte një sjellje normale. Do flasim për një person që nuk ka rrezikshmëri të lartë shoqërore, konceptin e një personi që është kriminal, i armatosur, gjithë gjërat e tjera. Në këtë koncept është jam shumë dakord që sjellja është jo proporcionale në raport me atë që do të ishte produkti. Ajo që ne na mungon është çfarë ka ndodhur deri në atë moment. Ne nuk e dim, as nëse policia ka ushtruar dhunë pa që nevoja ta ushtronte. Asë nëse policia ka njoftuar ato që janë drejtat e personit që ndalohet, që do të t'i komunikoj vendimin e gjykatës, t'i komunikoj kartën e drejtave, që to mund t'i ketë bërë dhe një moment më vonë. Por në pamjet parë, ky është përfundimi që arrijet. Do të thotë, pyetja që shtrohet është, do të kishte pasur 1, 2, 3, 4, 5 mënyra tjera shumë më civile, me cilën zoti Meta mund zbatojë një vendim gjykate.
mund të bën fare mirë. Spaku mund të atriste, t'ja komunikon të akuzën ose vendimin brënda në zyrë. Thënë, për sa kohë nuk ishte, se këtu fillim, pastaj duhet bëjmë një analizë për vendimin e gjykatës, cilin nuk është vendi. Po. Sepse ti duhet nisesh nga gjitha ato që janë parimet e rrezikshmërisë dhe nevojës për caktuar masën e sigurisë të arrestimit burg. Po. Për të arritur ky vendimi, ti duhet shkosh në gjykatë, ti provosh gjykatës se ky njeriu është person i rrezikshëm, mund ndosë prova gjithë ato gjërat e tjera që janë kriteret ligjore. Thënë, ishte domosdoshmëri vendosja e kësaj mase? Po. Kishte masa tjera që mund të ishin po kaq efikase? Dhe pastaj, nëse kishte kjo masë, ishte domosdoshme masa, cilën duhet ta marrim mirëqen për aq kohë sa ka një vendim gjykate. A kishte metodologji tjetër SPAK-u dhe policia dhe vet policia? Tu duhet bëjmë një, do të bëjmë një analogji. Apo të cepër analogji Klement Balili. Person në kërkim nga policia e shtetit, që është marrë nga drejtori i policisë dhe shoqëruar me makinë deri në komisariat. Po sepse negocioi, është tjetër, nuk ka analogjia ka përshtypjen nuk, nuk qëndron. Këtu jo analogjia qëndron. Sa ishte në kërkim, Meta nuk ishte në kërkim. Po pra po, po. Ai negocioi dhe u shoqërua me, domethënë u dorëzua, vetë dorëzua dhe shkoi vetë tek policia. Nuk duhet të mbroj zotin Meta. Duhet të mbroj mënyrën se si operohet në momente të caktuara. Po. Them gjithmonë një gjë, ne nuk dim çfarë ka ndodhur deri në momentin që është bër video. Deri në momentin që ka ndodhur arrestimi, ne nuk e dim çka ndodhi. Po. Hipotetikisht nuk dim asnjëri, secili mund të ngrejë pretendimet e veta, mund të thotë që është ka ndodhur kjo, ka ndodhur, po asnjëri nuk e provon dot. As policia nuk provon dot që ka negociuar gjën dhe ka pasur një refuzim negocimit, sikurse zoti Meta nuk provon dot që nuk janë shkelur drejtat e tij si qytetar dhe është marrë forcërisht në një moment caktuar. Po. Në këtë terr ti ngren gjithë këtë arsyetime logjik dhe thua që ndërmjet mënyrave të ndryshme që kishte, kjo ndoshta ishte më pak njerëzorja. Po. Se këtu është gjithë historimi. Dhe ligjërisht mund të ishte edhe ajo më pak e pranueshme. Po. Mund të kishte metoda të tjera shumë më shumë. Unë po marr një situatë hipotetike. Jepi. Meta kundërshton, i lihet mandatin makinë, kundërshton dhe pastaj policia largohet. E jo, kjo nuk mund të ndodhë. Edhe pse është ish presidenti i Republikës? Absolutisht nuk mund. Kjo nuk mund të ndodhë. Sepse punojës e policisë nuk kanë me logjik, kthupi, nuk kanë arsye të mos e le themi mos e zbatojnë urdhrin në rast se presidenti do të thoshte OK, ata s'kishin arsye ta nxjinin nga makina. Jo, e kjo është analiza e logjikës, po bëjmë analizë logjike. Kjo është analiza, çfarë ndodh në momentin që oficeri i policisë komunikon vendimin ka dy rrugë. Po. Ose ai zbaton vendimin, po, dhe zbaton ligjin, po, tre rrugë, më fal. Që ta bëj tamam. Ose ai kundërshton vendimin dhe tenton të ikë policisë që është vepër penale në vete, si kundërshtimi i urdhit të forcave të policisë. Po nëse s'do ta zbatojë dhe rrin në vend aty siç është rasti, kundërshtim, kundërshtim është ky, është vepër penale, kundërshtim. Dhe e treta është, nëse policia reagon bësh përdorim detyrë pastaj se nuk po zbaton ai një vendim gjykate. Asnjëherë thon ata punojnë policia nuk mund të reagojë. Në momentin ajo letra në dorë është thënë zotëri, ti ke një vendim gjykate me cilën është caktuar masa sigurimit, duhet të zbatohet në atë moment. Nëse nuk zbatohet, pastaj njëra nga palët bën vepër penale. Se kush ta zgjidhin vet? E kuptova. Po. Avokat? Tani që mos bie. Mund shmange ajo situatë? Po patjetër. Po si shmanget kur zoti Meta rrin makinë dhe nuk dal nga makina? Ma shpjego. Por kjo është alibi, jo nuk ka ndodhur. Për të stigmatizuar, për mendimin tim, pak ose kësaj retorike politike të këtyre ditëve, por mos më aprishur edhe këtë gëzim popullor që duket fatikisht në prima facie nga të gjithë. Unë duhet them që policia ka detyrimi që zbatoj detyrat. Nuk bën drejtësi. Drejtësi e bëhet në gjykatë. Po. Brenda në gjykatë. Aty është, aty jepet drejtësi. Nuk mundet dot askush me spektakle, show mediatike apo gjëra të tilla me kamera që gjoja janë rastisht aty dhe merret gjithçka. Nuk mundet ti duhet zbatosh detyrën dhe jo të poshtrosh. Nuk mundesh. Ka një protokoll, ne jemi gjithë avokatë, po ju them diçka, pamësisht se policia në zbatim për mendimin tim që don shumë në protokoll. Që do të thotë? Një, i lexohen të drejtat personit që po arreston. Dy, i komunikohet pse po ndalohet dhe po arrestohet. Ka një vendim gjykate. Në rastin konkret nuk ishte po arrestohet në flagrancë, nuk ishte në kryerje sipër të një vepre penale. Këtu po, mund të kishte mënyra të tillë ku dijon sepse duhet të evitohen ca situata të tjera. Dhe e treta, ka të drejtë të telefonoj një avokat. Po frate. Ka të drejtë, më zotri. Po më arrestojnë, të lutem, në komisariatën më të afërt, nuk e di ku do më qoni. Pa. Atje, hajdini atje. Pa, këto janë të drejtë, dhe këto janë të përcaktuara dhe janë të garantuara nga kushtetuta. Neni, të lutem, neni 28 kushtetutës e garanton këto. Jo më për çdo qytetar të këtij vendi. Dhe jo më për një ish president, ish kryeminist, kujton të këtij
të këtij niveli, sepse jepet për mendimin tim një shembull i keq. Po, tani marrim variantin që Meta ka refuzuar. Çdo bën e policia. Pra, në rastin konkret ka refuzuar, çfarë është thënë? Un jam i bindur me të paktën çfarë është thënë. I është dhënë letra. Po, nuk ja dhënë as letrë. Po s'ka letër aty, shikoj një letër tim video. Jo, është thënë, do vini me letër, letër. Çdo, ajo është një video, lutem, që ta sqaroj. Duhet të shoqëron, nuk është, nuk ka letër. Po nuk e dim atë se si mund të shkojë policia pa letër. Se po kishte, do të ishte letër, do të ishte marrë. Avokat, mund të shkojë policia pa letër. Mund të ishte në formën e provës, nuk ka letër. Mund të jetë komunikuar që ju do vini me ne. Do duhet të shoqëroheni, do vini me ne, kupton? Mund të kishte mënyra të tjera, sa duash. Mund të merrej, neutralizoj shoferi, merrej makina, hypshin sipër një makinë, pra kishte mënyra të tjera. Pra nxjerrja, po themi zvarr, nuk është pa konceptueshme për mendimin tim. Kushdo qoftë, nuk ka lidhje Ilir Meta kushdo, kupton, nuk ka lidhje. Pastaj ne do hym provave, a do duhet arrestohet apo jo. Ne po flasim për mënyrën dhe prandaj ka bërë lajm mënyra arrestimit dhe në fakt a do duhet arrestohet apo jo. E kishte përmendur. Ka bërë lajm pikërisht kjo se një fakt. Janë këto spektakle të cilët janë të E kishte përmendur edhe Matteo Renzi. Po duhet të evitohemi janë gjëra që nuk mund. Ish-kryeministri i Italisë ishte referuar këtij akti, ëh. Edi Renzi, Renzi e kishte përmendur si duke krahasuar me çështjen e marrin një rol protagonist. Merr rol protagonisti, po themi, polici. Po sigurisht tani këtu duhet të ketë masa edhe ndaj asaj trupe policore. Po absolutisht, për mendimin tim po, në mënyrë absolute. Tani nuk besoj që të jetë me urdhër një gjë të tillë. Unë mendoj që ky lloj pra ky lloj show, kjo lloj ose ky lloj që ka kapur këta se po arrestojmë ish kryeministrin apo ish presidentin, kanë bërë që të bëjnë gjëra të tilla për mendimin tim. Avokat, si e gjykon çfarë ka ndodhur? E para mendoj se jemi përqendruar dakord, është një fragment. Do jo, është pjesë, ta kalojmë pa pasaj të çështje e provave. Vetëm më thuaj komentin tënd. Jam fokusuar të gjithë këtu te kjo pjesë për të mos u marrë me gjatë kryesore që janë akuzat. Pra, prandaj ja për rëndësi. E dyta, ne jemi këtu dhe me 10 raste kemi secilin kurizin ton që të gjithë arrestimet ja bërë dhe më të dhushme kur ka kundërshtuar njerëzit apo ka tentuar të godasin apo të higin. Pa. Por për këtë diskutojmë në mënyrë veçantë se për cilësitë e personit, ma, nuk është se po të ishte dikush tjetër do ishte marrë fare me. Personi mendoi duhet të kishte respektuar cilësitë e veta. Kur nuk e njeh vetëm për president, ketë etikën e presidentit, para ligjit duhet të jetë i barabartë me të gjithë. Po. E kemi caktuar që e maja kartën ku duhet të shkojmë atje. Mbeti John ishte i barabartë me të gjithë tjerë, baron të tjerë që ishin atje. Fisnikët e tjerë. Është një vendim gjykate. Apo prokuroria nuk ka rëndësi. Pra, është organi që ka lëshuar një urdhër për të ekzekutuar. Tu shohim një moment që vjen pas atij momenti fillestar që kanë ngritur interes në njerëzve. Kush e ndan këtë? Ndjes, kush e ndan këtë që është pas atij momenti fillestar? Nuk kam dëshirë bëj fare debat. Kush e ndan? Po, sepse këtë nuk e ndan do ti. Nuk pranoj më fare pyetje. Tani pyetjet detoni ju, moderoni ju. Po. Unë po them këto që them unë, ju merrni si doni. Unë mendoj që ka pasur një fragment tjetër që nuk është dhënë. Këto janë pamë në të gjitha mediat. Tani nuk është kështu. Zotëria, dhe nuk habitem në gjithë diskursin e tij, për çfarë kemi parë e për sa i njohim dhe i njohim përpara se të bëj publik, ka treguar që është agresiv, i paqëndrueshëm, për mua është dhe bipolar. Këtu mund shpëtoj bile, disorder. Ka provokuar situatën atje. Dhe kjo vazhdon prap me sjelljen e palëve, po të shohim si sillen, duke bërë presion mbi institucionin e policisë dhe të rendit. Presione të vazhdueshme që janë dënueshme. Kërcënime dhe ofendije për shkak detyrës. Mendoj që po vazhdoi kështu, dhe bile e ka konsumuar ai zotëria atje, edhe ai një person i dhurshëm, që ka treguar që godet e tjerë për shkak detyrës atje në bashki, dhe që po marrin rolin tani këta një dhe ata të PD-s atje, detashmentin mbrojtës të persona që përballen me drejtsinë, të rinë të bindë gjykatës. Dhe në mënyrë se si ka zbatuar policia, meriton një bravo plot. E kam parë shqiptarët dhe ju zmadhuar zemra ku kam parë që kemi një polici që zbaton vendimet e gjykatës. Ka shqiptar që ju dhim se të vendoset të shteti ligjor, ndarja pushteteve edhe logaridhonia, e ndëshkueshmëria. Dhe çfarë than partnerët tan që kanë qenë këtu?
Ky është fundi i pandëshkueshmërisë. Pra një shenjë. Mendoj që debati këtu mund të jetë. Zyra e BE-s në Tiranë ka deklaruar nuk komentojmë çështjen e tim. Jo për arrestimin, por për përdosjen. Dakord, dakord, dakord. Kjo ka qenë vetëm reagim ndërkombëtar. Janë shumë të emocionuar. Ambasada amerikane nuk ka reagim. Po, kanë etik, po u siguroj, po deshe. Po. Ti jap aty. Më thuaj nëse ka reagim. Më thuaj ta them. Po unë nuk vi të bëj skup edhe të shkatroj, domethënë të një etik, që është një etik që Të gjithë, jo, jo, nuk po them të shkelesh etikën. Të siguroj, të siguroj, reagim zyrtar. Të siguroj 100.000% që nuk është kështu, por kështu siç them unë. Okej. Edhe s'kam thonë njëherë kështu, s'kam deklaruar dhe gjithmonë kam deklaruar një të vërtetë dhe atë që besoj. Edhe shiko, këtu jemi mbledhur në vitin 2017 bashkë. Kemi qenë bashkë. 2019 kam përshtypur, 2017. Se ma ke më mirë. Ape ke atje. 2017. Pas publicitetit 18 tetor 2017 bashkë. Po. Kam dhënë një kopje të dosjes, po kemi qenë te redaksia e vjetër. Po. Prandaj ka qenë 18 tetor, unë mbaj më mirë dhe datat e këto. Tani unë mendoj që këtu duhet të ketë një hetim. Po. Për ta shuar të. Po. Dhe nëse ka shkelje, çdo person të mbaj përgjegjësinë. Okej. Okay. Kjo besoj duhet të thonë. Dhe kjo uroj thuhet, po jo. Ti thua bravo pa pas një jetim. Kush? Në opinione ka autoritet dashur. Tani më le themi ato tona tani. Se për opinionin e gjithë. Themi distancë shumë smus. Nuk ka telefonin dhe dolar. Po. Tani un realisht pavarësisht deri tani nuk ka le të themi nuk është mbetur asnjë akuzë tim. Për mos un jam e kam shprehur për këtë dhe për Berishën. Po. Të ketë procedura sa më të sakta ligjore. Të ketë një gjykim të drejtë, është një drejtë e shenjtë. Po ja, këtu e kisha pyetim tani, këtu. Se pra, nuk, jo pa qëllim e mora këtë pjesë parë. Këto pamje për shembull, po përdorin pyetje cinike. Denis, mund t'i përdorin edhe me Strasburg këto pamje. Un jam një gjithë avokat. Në perceptimin tim. Mund të bësh një krasim të vit. Një sekond. Po. Un jam i predispozuar, mund të kem gabim. Po. Un nuk ve anë absolute, vahet medalja ka 2 anë. Po. Un i besoj më shumë profesionalizmit ati djali që është ministrë atje, e di personalisht që është një njëri, një kuadër i shumë i përgatitur policisë, kaloi në struktura civile dhe që u vu atje. Pra, besoj që ai mund të ketë më shumë drejt. Megjithatë, le të bëhet një hetim. Da, jemi dakord. Pyetja e fundit për këtë temë. Se ju e thatë me drejtë që çështja duhet kopësitur, por e ligji duhet të funksionojë sakt. Okej. Okay. Por këtu po them un, a ka shanse, a ka gjallëse që Ilir Meta me avokatët e tij ta shfrytëzojë këtë moment për të shpëtuar dosjes që ka tjetër çështje, nuk ka çështje arrestimi. S'ka lidhje. S'ka lidhje. Ky mund ta përdor këtë moment për. Ky është një moment për të shpëtuar momentin e parë publik, për treguar që kemi një gjyq politik, siç po është gjithë diskursi. Edhe për treguar që ka shifë ti po shkelit ligji dhe ka një okay. Qasi shtetërore komplet kundra ti. Do kalojmë me njerë pas publicitetit e këdosja po këthupi. Ate, regjia duhet kështë të bërë një gjë. Po. Një gjë. Kjo është momenti fundit i videos. Po. Ke një video për kësaj që është një makinë duke ecur, po. Dhe filmon në kratë majtë. Po. Dhe tregon një makinë tjetë që po ecën brapsh. Dhe ketë pak të një 7-8 sekonda. Pra se ta rishke këtë moment, jo është për para kësaj, është një makinë tjetër, kjo është ka pëngjere e mbrapshme, është një makinë që është ka pëngjere e parë. Që do të thotë, këtë moment i këtu, ka një 10-15 sekonda për para këti. Nuk ka filluar këtu historia. Prandaj themi që nuk është e plot video më Denis. Jo, s'është e plot, por patim kaq të shkruar nga këto janë video amatorësh, nuk janë video amatorë. Kjo video, shive. Shive. Shive sa kohë duhet këtij për të arritur në një moment caktuar ku ende nuk ka filluar procesi nxjerrjes nga makina. Po. Edhe kjo makina që shkon mbrapsht? Do të thotë, nuk është se e ndaluan dhe e nxorrën direkt. Ka pas një komunikim brenda të saj. Është thënë që ka komunikim ka krijuar me minuta, pak në 2-3 minuta. Unë e shpjegova që në fillim. Në momentin që ka viduar komunikimi 2-3 minuta. Po pra, se ata themi ke bëjmë një skenar ndryshe. Po, por ajo që thot avokati që s'kan patur letër, kjo është normale. Nuk kanë pasur letër, okay. Nuk ka pasur letër. Policia mund të t'japë një urdhër dhe pa pasur letër. Dhe ndalimi pa letër. Momenti që ty një oficer i policisë thotë dil nga makina, do dalë nga makina zotëri dashur. Nuk e kundërshton dot oficerin e policisë. Oficer policie?
Oficer policie. Ashtu si qenë ato pas e lëmbi shkrimi. Nga identifikon ti që është një oficer policie. Makinat janë private, me targa private. Pikë së pari, pikë së dyti, nëse mund të shtoj edhe diçka të vogël për sa i përket. Do identifikohesh, pra jam 1 2 3 4. Nuk mendoj se ka dalur presidentin e partisë së ka qenë sekretar organizativ i partisë së Lirisë, zoti Artemis Peca, i cili ka bërë deklarime edhe publike dhe mediatike, jo më larg se mbrëm në orën 9 darkës në një tjetër emision televiziv, pa pas nevojë ta përmendim tashmë. Pra ka qenë dëshmitar okular, një person i cili ka qenë me zotin Meta dhe ka dëshmuar publikisht se si ka ecur dhe si ka rrjedhur ngjarja. Tani do vazhdojmë me paragjykimet që zoti Artemis po bën dëshmi të rrem publikisht para gjithë shqiptarëve. Tu do dalin për të nxjerrur. Ne faktet publike janë këto. Ka pas një person që ka deklaruar, ka jap një opinion që nuk është fakt publik? Po. Opinioni im është që zoti Meta gjithë ngjarje interesante politikisht. Çrëndsi ka, ne flasim çfarë ka ndodhur. Faktet janë fakte, ndërsa këtë intereson, të intereson janë gjëra që rrjedhin pas. Më fal. Të lutem ta ndajmë nocionin. Nuk ta kthesh një gjë në fakt. Faktet publike janë këto që shohim ne. Kush është fakti publik aty? Ndjes, makina civile, persona me maska, të armatosur. Me maska, pa asnjë shënimi, me uniformën mbrapa, jo para. Shikoj me vëmendje të lutem se janë mbi 10 veta, 12 veta të numëruar. Të gjitha qëndrojnë këto. Dhe gjitha janë nga mbrapa. Ata personat dy, zoti Meta edhe Artemis Peca që kanë qenë, janë trembur në sekondat e parë, minutat e para që kanë ndodhur, se kanë menduar. Të lutem, po ti mund të shikosh në video. Kemi një dëshmitar, kemi një dëshmitar. Po jo ti ke një dëshmitar të ngjarjes para praktikisht. Ne po flasim mbi bazën e gjërave që dimë deri më sot. Do ta konfirmoj se në fakt. Fal, po ndaj histori pastaj. Meta ka deklaruar për shkak të dëshmitarëve, nuk jam i patrembur. Nuk është fakt zotëri. Nuk ka asnjë forcë që mua më tremb ka thënë. Unë nuk besoj që Meta të bëjë aq forca tremb. Atë ne bëjmë këtë deklaratave të mëparshme që ka bërë zoti Meta, ju me nderuar pretendon që ta kapin tashtrim të bardhë të arrestuar. Se po të ishte për deklaratat, ishte bërë një gjysh për deklaratat. Tani. Okej, mirë, besoj. Je bindur që interesante kjo gjë. Besoj klubi ta mbyllim këtë pjesë në mbarom. Si mund përdorën këto pamje, lutem. Po ka përdorur. Po çfarë do të nxjerrin këtë që është arrestimi i përtej ka ushtruar. Nëse është arrestimi pa rregull për shkak se kjo. Po arrestimi pa rregull, më sa dëgjoj, arrestimi është pa ligjshëm, jo i pa rregull. Nuk ka lidhje me vimin e familjes. Ka shanse që në moment tjetër. Në moment tjetër. Publicitet dhe rikthehemi për të vjuar për atë që është në brendësi dosja e SPAK-ut, do të kemi mundësi të merrem jo me të gjitha se padyshim është do duheshin janë 100 mos gaboj 157 faqe, por ne rikthehemi pas publicitetit. Rikthehemi sërish në transmetim të Drejt për Drejt, ndërkohë pa humbur kohë do të ndjekim një kronikë që ka përgatitur redaksia e Report TV dhe shqiptarës.com, e cila ka publikuar pikërisht momente të dosjes së SPAK-ut për Ilir Metën dhe Monika Kryeman. Kronika dhe rikthehemi në studio. Ilir Meta kishte një objektiv që të përfitonte 10 milion euro nga afera Çezdia. Shifra del nga hetimet e SPAK për ish presidentin dhe Monika Kryemadhin, dosjet të cilën Report TV e disponon. Për këtë shifër, SPAK i referohet deklaratave të Elvis Matajt, ish bashkëpunëtorin ngushtë i Metës, një prej personave kyç për zbardhjen e aferës, i cili ka pranuar të bashkëpunoj me drejtsinë. Prokuria e posaçme i kushton pjesë më të madhe të hetimeve zbërthimit të kësaj çështje, ndërsa për këtë ka marrë dhjetra dëshmi dhe është konsultuar me disa prej autoriteteve ligj zbatuese të vendeve evropiane dhe jo vetëm. Historinë e aferës Çezdia SPAK e nis me krijimin e kompanisë së Kastriot Ismailajt në offshore më 5 korrik 2010, ndërsa dega në Shqipëri më 4 gusht të pati viti, ndërkohë që një marrëveshje me bordin e Çes u firmos më 1 shtator. Pra asnjë muaj më pas, duke qartë se prokuroria këtu dyshon se qëllimi i krijimit të kësaj kompanie ka qenë pikërisht kjo marrëveshje. Gjatë periudhës së krijimit të kompanisë dhe diskutimit për marrëveshjen, SPAK thekson se Ilir Meta dhe Kastriot Ismailaj kanë komunikuar plot 115 herë me njëri tjetrin, telefonata ose mesazhe në vetëm 5 muaj. Por marrëveshja e lidhur më 1 shtator mes Dias dhe bordit të Çes, i përfaqësuar nga Josef Heisek, të cilën vetë Meta e kontaktonte vazhdimisht dhe i sugjeronte Ismailajn, nuk u miratua më 25 nëntor 2010 nga Këshilli Mbikëqyrës i Çes, që kishte kompetencë për ta bërë. Por sipas SPAK, edhe pse marrëveshja nuk u miratua, Dia mori 1 milion euro që atë ditë, ndërsa 485.000 euro pak më vonë.
Pagesat u justifikuan nga Hejsek për identifikimin e debitorëve, por kjo për prokurin ka qenë thjesht justifikim. Megjithatë, edhe pse marrveshja nuk ishte miratuar, Dia lëshoi 700.000 euro fatura fiktive për punë të papaguar. Sipas PAK, disa prej përfituesve të këtyre faturave janë kompani që në fund lidheshin sërish me Ilirmeton, Nereida e babait Arjan Laçit, i cili është një prej bashkëthemeluesve të Dias, një mik i hershëm i Ilirmetës. Laçi mori 320.000 euro, ndërsa më pas rezulton edhe financues i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Përfitues nga këto fatura është dhe shoqëria BTD me ortak të vetëm Shpëtim Sheun, e cila ka përfituar nga Dia shumën për 170.000 euro, ndërsa Hetimi ka provuar se kjo shumë ka patur si përfitues fundor shoqërinë Xhenis SHPK të Agron Çelës, ish deputeti LSI-s. SPAK thot se Meta jo vetëm e sugjeroi Kastriot Ismailajn e Dia, që të ishte personi që të lidhte kontratën me Çes, ku do të fitonte miliona euro, por e bëri që të merrte pjesë në mbledhjen e këshillit mbikëqyrës Çes Dia, por edhe këshillit mbikëqyrës të OSHE, edhe pse ligjërisht nuk i takonte. Përfaqësuesi i shtetit shqiptar në këtë institucion ishte Ilir Ciko, i cili në dëshminë e tij që jepet në dosje thotë se nuk e kuptonte se ç'donte Ismailaj në mbledhje. Për të vërtetuar lidhjen mes Ismailaj dhe Metës, SPAK ka pyetur shumë dëshmitar, ndërsa e fortë është deklarata e gruas së Kastriot Ismailaj që thotë se ai ishte i shqetësuar se Meta i bënte presion për para në fushata elektorale, ndërsa vetëm në një moment i kërkoi 300.000 euro. Në dosje Ilir Meta pyeten nëse ka udhëtuar ndonjëherë me Kastriot Ismailaj jashtë dhe mohon kategorikisht këtë. Por Hetimi zbulon se ai ka marrë pjesë në mbledhjen e Çes në Prag, madje duke e prezantuar Ismailaj shpesh dhe se e ka vëlla. Kjo marrëdhënie i shëndësonte edhe çekët e Çes me Josef Hejsek, që thoshte se e shikonte si të rrezikshëm Kastriot Ismailajn, por mbanin marrëdhënie se ai ishte njëri i Ilir Metës. Afera Çes Dia është vetëm një prej episodeve, nda ish presidentit Ilir Meta tashmë i arrestuar me tre akuzat të rënda, atë të korrupsionit, pastrimit parave dhe fshehjes dhe mos deklarimit të pasurive, për të cilat rrezikon minimalisht 7 dhe maksimalisht 15 vite burg. Rikthehemi në studio, avokat, e nisim me ju me qenë se ju jeni një nga njerëzit e përfshirë në këtë çështje, në kuptimin e denoncimit. Si të duket mënyra se si ka shkuar SPAK tek provat për sa i përket çështjes Çes Dia? Është zauruar totalisht? Unë mendoj që po, por mund të ketë akoma një, ka një xhep që shoh lidhje me fillimin. Se është marrë mirëqen të deklaratat e Josef Hejsekut që kandidati qeverisë shqiptare për të mbledhur borxhin, vjen një person i deleguar nga Meta, që është Qazim Tepshi, edhe i thotë tyre, ky person me porosit Metës, ky është ai personi që ka folë Meta, quhet Kastriot Ismailaj, edhe është njëri i afër, thotë ai, i Metës dhe i Berishës. Po. Tani, këtu... Ta të përmën dhe Berishën, në fakt, nuk e di nëse është pyetur Berisha për të shështë apo jo. Unë kam kallëzuar dhe Berishën, nuk e di pëse është atje. Tani, dhe shojmë, tani, me që kanë atje ka tetë, e kam vërshita të zbresë. Tani, unë po e zauroj, duke qënë që e kam përjetuar më gjatë të çështje. Ta. Ka drejti Lirë Ciko kur thotë që çpun ka ky person, se Ismaile na rezulton në kundërshtim me konfliktin interesit që ka neni 13 besoj i ligjit për ndëmarje tregtare, ai duhet ta deklaronte në QKR, që është dhënëtar i bordit edhe lidh marrëdhënie interesash. Edhe mos ma bë shumë teknike çështjen, se se kupton publiku. Po prit më, se s'është e pakët kjo. Po. Pra, ka pasur përplasje. Për këtë arsye ka ikur prifti, unë kam bindje plot i tan prifti, aty u çan këta. Tani, ç'ishte ky borx, që është 230 shumëzuar për 2, pa principal, plus kamat që ishte barabartë principali, sa shkonde gjithë borxës që të rëzijat? 460, po ishte e hapur. Po, do prodhoni pra borxë këta, po, përveç 460. Okay. Nga 460 do merreshi 230. Po. Pra, ky borx, do të mblidhni me debt collection këta, se thonë ta nuk e mbledh dot vetë. Dhe po ata punonjës nga 70.000 që i kishte Çesi, i morë me dhunë, kundërshtim me gjitha normat dhe kodin e punës të tjera, dhe i quan të Dia, 200 punonjës vetëm. A to nuk ishin që fillim. Është paguar për shtatorit e torin e i me 50 punonjës, zot Dia, pa bërë si punë. I morë i quan të Dia. A ke zyrat e, me punonjës e Çesit, zyrat e Çesit, kompjuterat e Çesit.
Pse u bë kjo punë, dhe? U krijuar nga vetë bashkëpunimi tyre. Po kjo ndërmarrje u shit 102 milion euro tek çekët në vitin 2009 që mbaroi. Dhe u shit së bashku me këtë borx 400 ca. Prandaj unë lidh si pasoj e një privatizimi të çmendur që edhe për ato kemi folur bashkë. Dhe për që kanë bërë kallëzim dhe është në gjykatë lartë për rekurs. Pra e kanë shitur me kusht me palët që është totalisht i korruptuar, me mbi 20 vera penale brenda në total, që këtë borxh do ta sqarojmë mbrapa ne, po ta japim tani me 102 milion euro, po të shes vetëm borxhin kaq, me do pasaj asetet që janë akoma pa inventarizuar edhe sot, okay. Që janë qindra tjera. Po ta japim që ti të marrësh mbrapsh duke e bërë me këtë 50%. Të bëj një pyetje drejt për drejt. Outsourcing, po. Ky outsourcing e para nuk ishte logjikë ekonomike. E dyta ishte duke bërë dhe me janë është ndërmarrje publike. Pronar publika Çekia, pronar publika Shqipëria, merr një offshore. Pse merr offshore-in? Të mos dali përfituesi fundor. Këto detaj që po më jep tani ose këto fakti, këto të bën të dyshoje që këtu kemi një afer? Si nisi ajo dyshimi yt? Po më ka vërtetuar vetë. Pra, përveç kësaj, këta kanë përdorur këtë ndërmarrje për të mbajtur relata të mira miqësore jashtë ligjit. Kush janë relatat? Vendimit e erës janë dhënë si që kanë qënë biznesi. Ju ka vajtur mirë biznesi këtyre Dep Collection, me dian dhe me 8 dia tjera më pas, kur është prishur dia, kanë ullur çmimin e shitjes energjisë. Dhe vjetë në të kohë me ta, ka qënë spak dhe ka thënë, është marrë një vendim i ashtikshëm i erës, po që s'kam lidhë unë me ta, me dëme për shëndin shqiptarë. Është marrë pikërisht mbas janë marrë këto tre pagesa që thot. Brenda disa ditësh janë 1 milion e gjysmë euro gati, e 400 ca euro. Për punë të pakryer edhe sot i flasim ne. Dhe është bërë direkt mbas janë marrë këto pagesa, është ditë premte, është bërë direkt një udhtim pas 2-3 ditësh në Vjen, 29 nëntor të vitit 2010, dhe aty zotëria është takuar, kanë fjetur në Hotel Mandarin, kjo mund të provohet. Edhe fatura ishtë paguar nga qezje se kohë, i ka rënë krave aty, ky është vllai im për çdo gjë merrni me të, po këtë vllai prezentoi ky për para dhe në qezë shpërndarje, u prezentuan dhe atje, dha një shenjë bulletit mirë që u çmimi energjisë nga 2.03 lek në 1.48, me faturë për kilovator, me faturë totale minimumi 35 milion euro në vit, në dëm tonë dhe favor të atyre, dhe pastaj, ai bordi e kaluin gërçin, ku ishe ciko që tha aty nuk e pranoj, u miratua kontrata, dhe kishe një kontrat pa miratuar fillim, në 1 shtator 2010, dhe një kontrat që u miratua me këtë ndërhyrje të këti, okay. Një shkurt 2011. Tani, këto flasin qartë, se nuk e them vetëm unë, edhe intervista e gruas të Ismailit, flet qartë që ati i bëj presion, Ismailit, që t'i bënd të presion qekve në lidhe me vendimin e erës, të vendim të erës, kështë marë, e fundit. Pse duhet jo, më thuaj me dy fjalë, mekanizmin jo, e bashkëpunimit pa, nëse ka patur Ismaila meta... Ismaila ishe për Dep Collection. Okay. Pse duhet të dërgojë kë Ismaila para prakisht materiali për tarifat, për miratimin e tarifat të shmimit e regjisë? Ato të i qoshin erës në mënyrë institucionale. Pse vinin të ky, dhe ky pasaj i qonë të atje? Avokat, të lutem, se lajmi sot është janë provat për metër. Me pak fjalë, më thua mekanizmin e si përfiton dhe para Ilir Meta nga kjo aferë? Nuk mblidhe Ismaila Borxhe, mbi 90 ditë, ishte stoku vetë, i mblidhin punojësit e qezit, ja patronin këti si kur i mblidhe ky. Kjo është vërtetuar njerë. Uh-huh. Prandaj dënuar për mashtrimi, po jo për korupcion. Tu pa hapin për korupcion. Kjo është vërtetuar, edhe ai na ka Borxhe sot 9.5 milion euro. Dhe ne presim, dali vendimi se zhvonuar në apel, të ekzekutojmë çfarë gjejmë. Kjo është vërtetuar. Pjesa tjetër e hetimit mendoj që kanë hyrë thellë, kanë gjetur disa dalje me sa shoh. Le, mbetemi pjesa tjetër përveç çes dies, po thotë. Okej, okay, e diskutojmë më vonë. Avokat. Si e keni parë, ne kemi diskutuar për këtë çështje që kur i hap që mundësia madje euforia edhe për Berishën që mund të rrezikonte për shkak se ai ka qenë kryeministër në atë kohë dhe gjithçka kishte kaluar nëpërmjet VKM-ve. Këtu, si e shikoni rolin e Ilir Metës? Tani, faktikisht, ne kemi thënë në këtë studio që Ilir Meta pritet të arrestohet sot, pra ka 2 vjet që jo sot, jo nesër, vazhdon të kjo pjesa.
dhe madje besoj që edhe vetë zoti Meta fatikisht ishte përgatitur pikërisht për arrestimin. Nuk është se kishte edhe po themi gjuhë që ai përdorte etj etj. Pa kjo ishte një gjë e mbyllur. Pastaj në momentin e arrestimit ajo krijoi një tjetër e diskutuam atë, po. Tani çfarë ndodh? U prit kaq shumë kohë për mendimin tim nga SPAK-u, sepse realisht kërkonte që të krijonte një dosje realisht, po themi, një farë kuptimi të qepur, mund ta quajmë juridikisht. Të kopësitur. Ashtu si e gjykoi unë. Do u prit koha e duhur në mënyrë që të merresh informacionet e duhur, letër porositë që kanë ardhur, fatikisht sepse nuk duhet të harrojmë edhe pjesa e lobingut, fatikisht është një pjesë shumë e rëndësishme, madje ka hapur një përmendimi tim i sipar drejtësie fatikisht në këtë sens. Ka pasur shumë lobingje fatikisht në Amerikë, kështu që besoj që do të jetë interesante edhe kjo pjesa. Por, këtu motoja që është ndjekur është ndiq paran. Po ta shikoni gjithë këtë pjesën e çesdia është si bëheshin parat, si shkonin te ky, po kjo mënyra e drejtë për drejtë më pas besoj që do duhet provuar realisht, pra që të kërkohet drejtë për drejtë 200.000 euro, me sill 200.000 euro, ose kanë qenë për mendimin tim tërësisht, po themi, kanë pasur bindjen të askush nuk mund t'i kontrolloj, nuk mund t'i shikoj. Askush nuk do t'i gjente nëse nuk gjendeshin celularët. Që si? Themi, askush nuk do t'i gjente nëse nuk gjendeshin celularët. Dakor, unë po flas që kjo është problemi që ajo që ka ndodhur nga ana praktike. Po flas që drejt për drejt ti thuash me sill 200.000 euro, një është goxha. Një sekond, se jetojmë në një periudhë që 2009, 2000 për para se të kryer kompani. 2009 që s'kishim as për para. Ti thon 300.000 euro se do shefi. Dakor. Atë nuk kishim spaka atë avokat. Dakor, po flas që tani kanë luar trembë. 100.000 euro se do shefi. Po pra, ta bëj si batut. Këtë gjë, po kur i thot vetëm i sill. Tani kanë filluar flasin pa celular. Pra mënyra në mënyrë që ai ta merrte pikërisht këtë lloj shërbimi, nëse mund ta quajmë, është bërë një lidhje, po themi, logjike, e cila është goxha për mendimin tim, nuk e di, është goxha e besueshme. Me thënë të drejtën, tashi nuk është mirë edhe pse jemi akoma në veprimet e para hetimore, por realisht shikoj për të tre akuzat. Shikoj që realisht të SPAK-u ka krijuar një dosje. Dosje, le themi, që është e kopësitur apo ka nuanca ku mund të etiketohet si dosje politike? Nuk, pak të në këtë, unë personalisht. Si avokat, po themë, si jurist. Pra, nuk e shikoj politike. Janë marë, pra nuk është marë. Nëse për Zotin Berisha, se nuk duhet bëjë analogji, po shkojmë për vendimet kolegjale, që cili më pas, pavarësisht se mund të ketë përfituar dhe ndër tjera, këtu, jemi për korrupsion pasiv pikërisht në momentin që ka qenë ish që çfarë tregon avokat? Duket se SPAK-u është organi më, le të themi, më jo, i frikshëm në raport me gjetjen e provave. Duket se i frikshëm. Kuptimin e mirë fjalës. Nëse mund të themi në kuptimin më i specializuar, në kuptimin e ngritjes akuzës, por në mbledhjen e provave, pra, nëse se nuk na po themi edhe në kuptimin profesionist, po themi nuk na lejohet që themi gjëra më shumë se ç'duhet. Po. Por shikoj që ka indicie të forta të paktën për aktin sa ne kemi lexuar. Po. Sepse edhe ato që quhen, po themi, prova në dosje që të paktën shikohen në gjitha ekranet televizive, më shumë janë marrë tek vendimi i gjykatës. Pra çfarë ka elenkuar vendimi i gjykatës që ka marrë për masën e sigurisë. Pra, nuk është se kemi fatikisht. Nuk e kemi dosjen e plot, patjetër. Kemi dosjen e plot realisht, por besoj që vendimi i gjykatës ka bërë një përmbledhje, sepse, po themi, dyshimi arsyeshëm është i bazuar në prova për të përligjur masën e sigurisë. Dhe ka bërë një përmbledhje, po themi, të tërë hetimi që është bërë, dhe pse ka dalë prokuroria në këtë konkluzion, dhe pse gjykata do duhet ta marrë pikërisht të masë sigurisë atë që është masa, po themi, shtrënguese. Kjo dosje përligj arrestimin? Të paktën kështu, po e thash në për këtë provë që keni. Besoj që po. Avokat? Me unë të ndaj mendim të kundut me traqën zakonisht. Po? Duhet të diferencohemi. Dy sekonda për çështjen e vendimit të masën arrestimi. Kini parasysh një gjë. Kjo dosje ose ku shkot për masë sigurimi, nuk shkot për provuar nëse ti je apo nuk je fajtor në gjykatë. Jo, po s'ka lidhje me fajtor. Gjykata shkon për dyshimin e arsyeshëm, dhe dyshimi i arsyeshëm mund ta provojë vetëm me një flet bakalli. Nuk ka nevojë. E provon në gjykatë dyshimin e arsyeshëm me çdo gjë. Për faktin që prokuroria merr mundimin të thetoj, ne ka krijuar dyshimin e arsyeshëm. Për të kthyer ke themeli dosjes. Kjo është ka lidhje me faktin nëse duhet të ishte arrest apo nuk duhet të ishte një masë e sigurimit.
Unë jam mendimin që do të ishte mas tjetër sigurimi se nuk mendoj që ishin në kushtet, më aq sa kam lexuar në vendim, do më aq detaje sa ka vendimi, mundësia që ti të prishësh provat e shikoj të vogël. Mundësia për të arratisur pas është një gjë që duhet ta gjykata e ka vlerësuar dhe ky do të ishte rasti i vetëm kur mund të jepë masa arrestit për të marrë me themelin e çështjes. Po, aty janë këtu është aty janë dosja Çesdia. Po. Është dosja e Unifi Interconnection. Po. Dhe është çështja e ardhurave financiare, mos deklarimit të ardhurave financiare. Po. Nëse për çështën Çesdia avokati është në gjendje ta ezauroj, po. Na të na citoj nga fillimi deri në fund. Unë u fokusova shumë ke e para punës çështja e atë jap një indici ta plotësoj rrezin që vazhdon. Po. Ta. 30 sekonda. Unë, me ajsa po kape po t'i gjoj, e tha kam sincerisht, mund tjetë skup po është reali kjo që mendoj. Kam parë në vizë e deklarata, që nuk i kam dhënë deri dje zotërit, që mund këtë paset ativa dhe pandaj mund t'jetë bërë dhe arestimi, që të preket kallëzimi, për ta konsideruar kallëzim të rëmë. Çdo më thanë, se kuptoj. Të preken provat kryesore, edhe një dëshmi. Me shantazhe, blerje apo presione, nuk e di. Apo thua që Meta mund të tentonte, të intimidonte dëshmitare, unë... Por filloi ta krijoi të bindje. Po. Do interesohem më tepër, duke qenë që po e ruaj të procese i përkushtova shumë vite të jetës time, i kam disa sinjale të tilla, me që ta e dhanë atë sinjalin, ka dy ditë që jabë sinjalin në televizion, publik, po i them dhe unë. Pra, tentativat që luajnë fjet nga Amerika, në Tiranë, edhe në për Europë, mund më secin. Provat, si sta qaqja, edhe faktit, provat, lidhja shkak pasojë, e kësaj pjese që unë po flas, e me çapo shoh tani me provat të reja, disa ishin të reja, që plotësonin aty, tregojnë që janë pothuaj pa kundërshtueshme. Kështu që do të hecin drejt luftës për t'i bërë provat. Të shkojnë gjykatë. Po, pa e ka bërë një herë me videon ai. Nuk e ka problem ta bëj për herë dytë. E ka bërë një herë problem me videon. Megjithatë, to do zbardhet. Okej. Okay. Falë. Aty ta. Po, më njerë do t'aja fjallë nësët. Që të këthejemi. Ajo që unë ledzove me shumë kërshërit të nëvërtetën, pjesën e dosës e fliste për qështën e fibrave optike, dhe pjesën e dosës e fliste për qështën e pasuris. Ajo që ka ndodhë me fibrat optike është një këshu të tregonë më njërës si ka funksionuar shteti, dhe mendoj që nuk është që ka ndryshuar shumë edhe në basi i ke zotit Meta nga qeverisë, dhe vazhdojnë të funksionin të njëtë në farë. Mënyrën se si deformohen... Do edhe më keq. Edhe më keq. Mënyrën se si deformohen interesat kombëtare. Kish parasysh një gjë, rrjeti i komunikimit dhe veçanërisht fibra optike do të ishin një çështje sigurisë kombëtare. Duhet kishin qenë, sepse është mënyra e komunikimit të gjithë rrjetit shtetëror. Po sot që flasim, gjithë rrjeti shtetëror kalon në një fibër optike që është private. Po. Jesh i qartë për këtë gjë. Që do thotë ne kemi ceduar sovranitetin e telekomunikacioneve te një palë tre, që është private. Ajo që ka ndodhur është në vitin 2010, qeveria e Zotit Berisha me një urdhë të Ministrit të Transportit në aso kohë, Zot Kololdashi, ka nxjerrë një vendim me cilin ifte një operatori, ATU, të drejtën ekskluzive për të shtruar një rrjet fibrave optike në Shqipëri. Dhe ajo që ka ndodhur në vitin 2014 dhe gjatë vitit 2014-2015 është një përpjekje e çiftit Meta Kryemadhi dhe të gjithë personave që i shoqëron etat, e faktuar në dosje nëpërmjet komunikimeve dhe le të themi aparatit telefonik zonjës Kryemadhi, një përpjekje për të hequr këtë ekskluzivitet dhe për të krijuar një duopol apo një le të themi treg të lirë. Dhe për këtë futet ministri Haxhinastër, që ishte ministër i LSI-s në atë kohë, i cili me një sër individësh që ishin funksionarë të shtetit shqiptar në atë kohë, duke përfshirë dhe zotin Xhixho që ishte në atë kohë në AKP, krijoi një procedurë administrative të posaçme, e cila konkludon në një urdhër të ministrit me cilin i hiqet ekskluziviteti zotit Ulej, që ishte në atë kohë disponuesi ekskluziv i fibrave optike në Shqipëri,
dhe i jepet dhe zotit Shatka, Shatku, që në atë kohë ishte një investitor i huaj. Nuk është çështja ke procedurë administrative, se procedura administrative është një gjë shumë normale. Biles, duhet kishte ndodhur kështu që në fillim. Nuk duhet kishim monopolin raport me një treg të lirë. Problemi është që mënyra e operimit, modus operandi, mënyra si është vepruar, më thënë, me ndikimin e drejtë për drejtë dhe me kontrollin e drejtë për drejtë, më thënë, jo tek ministri, po tek specialisti që harton shkresën. Thënë, ky është deformimi, ose më saktë ushtrimi i ndikimit paligjshëm, dhe pasaj marrja e profitimeve personale. Dhe kjo pastaj po ti lidhësh të gjithë elementet e dosjes në veçantë, provon çfarë provon që duke filluar që nga viti 2002-2003, kur fillojnë krijohen pasuritë e para që fillon deklarimi i pasurive, ka një mënyrë të vepruarit ciklike ose të përsëritur në kohë, në cilën krijohen nëpërmjet pushtetit, ushtrohet pushtet mbi individ apo mbi sektor të ndryshëm të jetës politike dhe shtetërore, për të krijuar benefite për subjektet ndryshme. Dhe këto benefite pasaj rikthehen në formën e pasurive, cilat nuk mund të justifikoheshin, dhe kalojmë ke skema me cilën përpiqemi të justifikojmë pasuritë, që të t'jap një shembull. Përdorimi i nënës për shembull, zonja Kryemadhi në një moment caktuar, nëna e zonjës Kryemadhi, Fatime Kryemadhi, ka një moment caktuar që del një balancë negative 846.000 euro. Balancë negative që do të thotë ka shpenzuar 846.000 euro, të cilat nuk i kishte. Kjo quhet balancë negative. Kjo është balanca negative dhe ka në, më thënë, gjërat, një nga gjërat që më ka bërë përshtypje në dosje është një moment kur sa ishte shumë më herë 846.000 euro. Kjo është balancë negative. Është një moment në dosje kur zonja Kryemadhe në deklarimet para oficerit policisë gjyqësore ose SPAK-ut thotë disa apartamente janë blerë me paratë e cilat janë përfituar si çoka në ngushëllimin për vdekjen e bashkëshortit saj të ndjerit. Dhe vlera që i parashikonte që ajo mendonte që kishte grumbulluar gjatë çokave për vdekjen e bashkëshortit saj ishte 100 milion lekë. 100 milion lekë për kishin vajt për kështu. Kan bër çok njerëzit 100 milion lekë. Dhe kjo do të jetë lekë vjetra. Po. Edhe mund të jetë 100 vetë nga 1 milion, çka. A, okay. Jo, jo. Nuk është nga zona, ato janë nga Tiranë. 1 milion lekë për. Po. Normalisht kur është në nivel 100 vetë nga 1 milion lekë. Por ka dhe raste shumë të tjera. Ose 10.000 vetë nga 10.000 lekë. Pra nuk është fare habishme në 5.000 vetë nga 20.000 lekë. Ai tash se ka vdekur 5.000 lekë. Vetë kemi shkarkuar gjykatës, të gjykatës lart ose gjykatës apo. Ajo që nuk po kuptoj është çfarë po duhet, po do të thuash me gjithë këto që bëre. Ka indicie të forta apo s'ka? Absolutisht po, mos u tyrë. Po po, do kush ishte kundërshtimi këtu? Nuk ka kundërshtim. Dëgjoj një sekond, nuk e kam kundërshtimin e kisha ke caktimin e masës së sigurisë. Ke masa diferencuar me bash. Po kisha edhe ai për masën normalisht janë po themi është tuar dosje në atë mënyrë që të paktën minimalisht të jenë kushtet dhe kriteret, pa nuk ka lidhje për kushtet dhe kriteret, paktën për nevojën e sigurimit për atë kërkesë që ka bërë prokuroria, unë për këtë po flas. Po të kishte edhe se ka zonjën Demirë. Pra pjesa tjetër, ne jemi këtu që është fajtor apo jo, sa të dalin në të punë. Po të ishin edhe 10 milion euro për vdekje, 100 milion euro dhe pranonin, si logik? Nuk, jo, se pranonin. Unë nuk di që në jetën shqiptare që e ka këshu edhe në 100 vete nga 1 milion. Ja, po themu, një ditlindje, mund t'ja punë raste personale. Një ditlindje shumë kohë për para, janë po, 300.000 euro. Të mafiozët po, po jo ke... Jo të mafiozët. Ka shkuar për një ditlindje, ka marrë 300.000 euro. Person publik ishte? Person publik ishte? Po duhet i deklarohet. Shumë, ka i deklarohet. Ka i deklarohet, duhet i deklarohet. Ka i deklarohet, duhet i deklarohet. Ligja thotë që të bash dhuratë më shumë se 100.000 lekë. Absolutoni me këto gjë. Po te 10 milion euro më pa për vdekje. Pranohet. Le mos e thuaj emrin se e morën qafë. Jo, mos e ska lidhje me. Po thuaj, po s'ka më lëse një më shumë. Temi dua të kthejmë vetëm pak te temi çësia çësia një herë që është diskutuar, së diskutuar ndër vite, po. Është diskutuar, së diskutuar, ne kemi qenë në dieni që është mbyllur, është marrë një dënim për një person caktuar, është rihapur pastaj me kallëzimin e zotërisë, ka vazhduar dhe jemi këtu ku jemi sot. Unë nuk e kam studiuar mirë dosjen Çezdia, gjithashtu dhe doset respektive, qofta dhe të dy akuzave të tjera që i bëhen zotit Meta. Nëse pra aq sa është bërë publike. Për aq sa është bërë publike gjithmonë, pra nuk kam parë dosjen si avokate, po flasim që të hy provave, fakteve, edhe dyshimit të arsyeshëm se a është justifikuar kjo lloj masa arresti me burg apo jo, edhe gjithashtu për themelen. Prandaj do t'i kërkoja kolegëve me që zotrinë janë edhe në detaj të na japin prova dhe fakte konkrete të dosjes që e din në mënyrë të saktë, sepse kemi parë sot një deklaratë të zonjës Kryemadhi, e cila kur u tha edhe u shpalos edhe nga ju për publikun, tha që i bëri një mbrojtje Ilirmetës. Në fakt jo, tha një të vërtetë për Ilirmetën. Zonja Kryemadhi mori guximin publikisht sot që të bënte një deklaratë
kur pranoi të vërteta që janë thënë mbas edhe para institucioneve të prokurorisë. Ta bëj një pyetje në raport me traditën tonë shqiptare, ju mendonin që në një familje gjithçka e bën gruaja dhe burri nuk merr vesh asgjë, domethënë se kjo është pak burri jeton në shtëpi dhe grua nuk e nisi nga bler. Zoti Meta, ne kemi parë që janë një familje atipike shqiptare sepse dhe burr dhe grua merren me politik. Nuk kemi raste të tjera në politikë shqiptare që na merren burr dhe grua në këtë nivel. Nuk është një lloj mbrojtje ligjore, merr përgjegjësinë për faturat, nëse do thotë i kanë bërë, s'ka gjë Meta. A, këtu e diskutojmë në këtë sens e thash. Dakor, kjo është, nuk është, ajo pa tjetër që shkon pastaj në mbrojtje të Zotit Meta, por është një deklarat e vërtet, pra të ndajnë pak si nocion. Nuk është se publiki zonja Kryemadhi sot mbajti një deklarat për të mbrojtur ish bashkëshortin e saj. Jo, tha një të vërtet që ka thënë dhe Zoti Meta para organeve lizbatuse, gjithashtu edhe zonja Kryemadhi më përpara. Nuk ka pasur dieni, kanë qenë një familje atipike shqiptare me dy figura politike të rëndësishme që nuk kanë raporte ndoshta siç i kemi ne familje aty, tradicionale aty shqiptare. Aty për blerje vilash, për blerje apartamentesh, pra Meta nuk ka patur fare dieni për se çfarë bënte zonja Rutani, Rutani me Nojta, ku kufizojmë si çifte deklarojnë që Meta është marr gjithmonë. Atë pse spaku merret me Metën dhe nuk merret me Monika Kryemadhin? Sepse edhe se kush sulmohet zakonisht? Dakort, jam po sulmohen ata që janë më të fortë, kështu që Romeo, meqense je ai që ka mbajtur në politikë, ai do sulmohet. Do e kisha harruar. Spaku ka bërë gabim, dhe me këto që thon sot që u mendova se për atë të fëmijëve me që është grua, çfarë kuptoi unë? Kjo familja atipike shqiptare që ka familje ku burri garon me gruan kush grabisë më shumë pronë publike, e para publike. Jo, kjo është perceptimi juaj. Patjetër jemi. Edhe i gabuar. Jemi nga mbjesin darkë. Edhe ke gabim. Dhe po, ata që vjedhin nuk kanë gabim. Dhe si mendoj që mendoj që Spaku duhet të arrestoj tani. Tani dakord. Po pra si ke kapti? U ta mbrosh. Po nuk e ka kap duke vjedhur, i kape në flagranc, po vjedhnin edhe tani ti bëjmë hajdut se thoni ju dhe është reale. Po, ti çon vetëm atje po, se do duri pak mos është dhe zonë, një zonë ka problem, jam në femër panel. Tani mos u mendoj tani se na le vetëm me shpirt zakonisht. Ka ca raste që janë ca kpusi, duhet të marrësh lukun për ta veshur. Të tha, zoja ndë mirë, mirë prova, mirë pak prova. Mirë ca prova të çështjes, dakor, që nuk jam në dieni mirë. Tani po të lodhim pak të pyesim. Më falni, nuk paguem. Por deri sa keni ardhur këtu, do i thoni, në të kundërt, nuk paguem. Se falas jemi gjithë. Për të ndihmuar. Po kundër se jemi paguar. Ja se ju ishte të thënë. Ja se e ti s'më. Ka njëri paguar këtu. Po pra. Po kundër se jam i frymzuar, do mblesh plasën. Po pa. Jam i frymzuar. Shumë mirë, vazhdo. Deri në fund të fitoj kauza ime. Ndjes edhe një pyetje për kauzën tuaj. Pse u bë kauza juaj? Se jam edukuar të mos vjedh dhe të mbroj interesat të vendit tim. Tani të vazhdoj i ka. Ti je edukuar të dëshmoni një ndryshe pastaj ndryshe. Po. Po ku e ke gabim ti? Nuk i luaj unë fjalëve të mia siç i ka luajtur gjithë politika me në krye çiftin atipik. Unë mendoj që kjo atipikja e majtë, se gruaja e rinë të majtë, duhet të trajtohet njësoj si Meta të arrestohet. Ajo kërkon nxjerrje Meta të shkojë vetë, po duhet të trajtohen dy njësoj. Kanë bërë bashkë të gjithë lëmshin, gjithë korrupsionin, prandaj desa janë për kanë shkelur ligjin. Të dy në fakt për dy akuza, janë, njësoj janë për tre akuzat, po. Morë me gjithë vjerën, kusurët mos i lenë. Ne boll kemi parë të familje mafioze, para syve tanë, kusurë si kanë shqiptarëve, tani ligji të veprojë, nuk po them me repsi, po të jetë korrekt me këta. Shkojmë publicitet dhe rikthehemi pak se kam dhe deklaratën e zonës Kryemadhi. Pas publicitet. Ne analizohet çfarë them sotun, çfarë them nesër. Publicitet dhe rikthehemi. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, u fol dhe në pjesën e dytë të emisionit, le të ndiejim se si është shprehur zonja Monika Kryemadhi që në një dalje të pazakont duke i referuar pikërisht dosjes, shprehu edhe një herë faktin dhe ajo që ka bërë përshtypje ishte deklarata se për pagesat Ilir Meta ka pasur zero dieni, gjithçka është bërë në dienin e saj. Kjo deklarat a përbën, a ka kosto juridika apo jo, këtu pas të mbetet për të diskutuar. Por lenda të ndjekim kronikën dhe rikthejmë në studio. Po pa tjetër. Një ditë pasi u komunikuan tri akuzat nga SPAK për korrupsion, pastrim parash dhe mos deklarim të ardhurash, Monika Kryemadhi thotë se nuk do të refuzojë zbatimin e vendimit detyrim paraqitje nga gjykata e posaçme. Edhe pse është drejtësia e kastruar Edi Ramës, do të respektoj.
që në fillim justifikon ish-beshortin e saj Ilir Metën, tashmë të arrestuar për po të njëjtat akuza, duke thënë se ai nuk ka kryer asnjë veprim bankar. Ilir Meta nuk ka paguar asnjëherë në jetën e vet asnjë shishe uji. Kam paguar unë çdo gjë dhe çdo transaksion në shkollat e fëmijëve të mi. Kam paguar unë çdo gjë dritat ujin. Kam qenë unë ajo që kam marrë dhe rrogën e Ilir Metës në bankë. Ilimeta është marrë vetëm e politikë. Faturat e pa deklaruara për shpenzime shëndetësore që SPAK evidenton se kapin shifrën 106.125 euro në 6 vite, kryemadhi, tek se pranon se janë bërë edhe pagesa në kesh, thot se kanë qenë për operacione për veten dhe fëmijët e saj. Nxjerr SPAK-u faturën 1.800 euro të heqjes një lipome të fëmijës tim, faturën e heqjes së qafës mitrës që kisha unë me kancer, nuk kam bërë asnjë operacion plastik. Se po të kisha bërë, do kisha turp ta thoja. Mohon edhe episodin ku përmendet blerja përmes kredis nga nëna e saj e një apartamenti me vlerë 310.000 euro. Thotë se të afërm të saj janë kërcënuar për të dëshmuar. Akuzojnë maman time se pas ka blerë një shtëpi 310.000 euro. Po more ka blerë. Po mamaja ime nuk ka ardhur në Tiranë në 2010-ën. Mamaja ime ka ardhur në Tiranë 1953-ën. Mjeku, kirurg, që ka operuar fëmin tim. E kanë marrë si kriminel në aeroportin e Rinasit. Personit të cilit mamaja ime i ka bler shtëpinë me bankë, e kanë kërcënuar dhe i kanë kërkuar që të thotë që më ka dhënë lekët kesh në dorë. Ju kanë kërkuar që të bëjë dhe deklarata të rreme. Në konferencën për gazetarët, Monika Kryemadhi u ndal edhe tek mënyra e arrestimit të Metës, teksa sulmen për policinë e pati të drejtë për drejtë. Pasa nga del dhe një modër fakër atje që e godet në kokë. Parojnë që Shqipëria është një fshat i vogël, dhe gjithë një themi. Edhe pse tashmë në pozitat e ish-bashortes të njeriu që, siç thot, e si krah për krah jo vetëm në jetë, por edhe në politikë, tashmë në burg, Ilir Metës i dërgoj edhe një mesazh dashurie. Unë kam dashur Ilir Metën dhe dua Ilir Metën. Ska rëndësi se çfarë bën Ilir Meta. Ai është baba i fëmijëve të mi. Është njeriu që më ka bërë kjo që jam. Avokat, duket se këtu pastaj është përfshirë edhe në dosje, ne kemi disa element ku nëna e zonës Kryemadhi është përfshirë shumë në parat që qarkullon dhe familia Meta Kryemadhi. Ndërko, kjo deklarate e Kryemadhi që pagesat i kam bërun, është një farë mënyre marje përgjithsis penale apo jo? Nuk ka lidhe fare. Pse? A di mund thuash gjithçka, çfarë ke marrë ti dhe çfarë ke bërë ti, problemi është çfarë ka në dosje, pra nëse realisht kush i ka bërë pagesat, pra do duhet të dokumentohet një gjë e tillë në rast të konkret. Nuk besoj që është kaq e thjeshtë siç e bën zoja Kryemadhi. Ona është që tashmë kjo lloj, po themi, rindezje dashurisë pas divorcit, me thënë të drejtën, unë e kuptoj, është ai solidarizimi në një situatë, po themi, fatkeqe që askush nuk do doja që të ishte në atë situatë që zoti Meta, dhe është normalisht kjo. Besoj që nuk ka rëndësi pavarësisht marrëdhënies. Po. Në gjykimin tim tashmë, ky lloj procesi, duke pra është një proces që ai që shikoi në dosje, po, ka shumë dëshmitar, janë marrë shumë deklarata. Nëse ne do shkojmë në një gjykim të zakonshëm që gjasat janë të tilla, po, të paktën nuk e dim, po besoj që po. Paktën në këtë lloj procesi, realisht do duhet që të konfirmohen gjithçka çfarë është deklaruar. Dhe pa mbrojtje se normalisht do të mbrohet me që të kërkoj, po themi, vërtetësinë atyre deklarimeve përpara gjykatës. Është një element, një nga elementet më të rëndësishme faktikisht për të provuar më pas se edhe pafajsinë nëse do shkohet në gjykim të zakonshëm. Kështu që për mendimin tim, nëse është marrë dhënë deklaratë, po themi me forcë, nuk e di, me presion etj., do duhet shikohet se çfarë do ndodhë para gjykatës, aty ku realisht mund të jetë përpara, po themi, situata tjetër, nëse realisht mendon që ka drejtësi në këtë vend. Nëse pastaj hym tek pjesa e intimidimit që më pasi edhe pse është bërë person, ka dhënë deklaratë të tjera dhe do duhet i përmbahet domosdoshmërisht, kjo është histori tjetër, po paktën logjika nuk më çon në këtë. Atë që përmendi dhe se është rëndësishme kjo pjesa. Po. Në të gjitha rastet ka shumë deklarata. Pra, SPAK është munduar që realisht për çfarë do lloj dokumenti, nuk e di, një kontratë 100 lire, shtëpie. Është marrë kush e ka shitur, kush e ka bler. Kush e ka bler, po. Pra, është marrë gjithçka, jo vetëm shifra, mënyra si është bërë transaksioni,
Pra gjithçka për të arritur në ato konkluzione që ka arritur. Pra unë prandaj them që këtu kemi kemi risi edhe në mënyrë se si po hetohet pasuria politikare shqiptare. Të paktën në prokurori. Nuk kanë lënë fije të palidhura. Në mënyrë pastaj pjesa tjetër. Mirë, ok, diskutojmë po tema atyre që po hetohen. Në mënyrë absolute. Ideja pastaj pjesa tjetër sepse këtu kemi një situatë të një personi të gjithë pushtetshëm që tashmë ai dhe bashkë pra ati çift atipik e vi fatikisht kolegës, se nuk e kam realisht, ky është një çift atipik. Kupton, jo vetëm sepse merret me politikë, po në përgjithësi, kupton? Ka dominuar një pjesë politikës shqiptare. Është vërtet kjo, nuk ka absolutisht. Pavarësisht se Zoja Kryemadhe s'ka qenë në ekzekutiv. Kemi arritur në këtë pikë që dalestele alestale, sepse fatikisht këtu jemi. Po. Duam apo s'duam. Realisht janë një moment të vështirë që unë besoj që nuk mjaftojnë më deklaratat. As ato deklarata që Monika, as deklarata Zotit Meta, jam i fortë, e thynë dysh, tresh, e më cita, tashmë duhet mbrojtje juridike. Ok. Tashmë pra në këtë rast që është mbrojtje juridike do ishte vetëm jo mbrojtja nga Berisha, po mbrojtje nga avokatët. Nuk ka lidhje nga Berisha. Jo, Berisha ka quajtur arrest politik. S'ka pas as mbrojtje nga PD-ja sepse janë të gjithë në Strasburg. Po, është vërtet. Si është e mua po janë atje, po mbrojnë Saljanin atje duket, po. Mund të shtojnë edhe problemin e Zotit Meta. Jo, unë jam kurioz se kam ngritur pyetjen e dje, nëse do ta kenë me si kauzë apo jo. Është një, po pra, është një kauzë më shumë, po themi. Tashmë duke qenë se është arrestuar Zotit Meta. Kështu që për vendimin tim janë deklarata që normalisht hyn tek pjesa e solidaritetit që do të kemi me bashortin e saj. Zotë këtu, me që e prekët, momentin që se si në logarinë e nënës Monika Kryemadhe të rezultonin 826.000 euro, ndërkohë balans negative, jo llogari. Po, çfarë është, më shpjegoj edhe një balans negativ. Balansi negativ është të ardhurat dhe shpenzimet. Ka më shumë shpenzime se të ardhurat. Ka më shumë shpenzime se çka të ardhurat. Se të ardhurat, se të ardhurat nga pensioni ishin vetëm 800. Jo, nuk janë vetëm të ardhurat nga pensioni, mos më thënë, ajo ka tentuar të shpjegojë në prokurori një set veprimesh të shtrirë në kohë, që janë veprime transaksione me prona, probleme që të gjitha ato transaksionet mbledhura bashkë, kredi bankare, gjithë ato gjërat e tjera, nuk prodhojnë vlerën që shpenzuar në fund ditës. Që do të thotë, pasi ke mbledhur të gjithë të ardhurat që të hynë në shtëpi, dhe ti ke 10 lekë, nuk mund të shpenzosh edhe 10 lekë tjera se nuk i ke. Po. Kjo është ajo që është balanca negative. Okay. Ka aty rezulton një balancë negative 846.000. Mjafton kjo vetëm për të nuk mjafton dëgjoj. Të gjitha këto janë indicie që rrotullon rrotullon njëra tjetrës. Okej, okay? Kemi parasysh një gjë. Asgjë nuk është e shkëputur. Të gjitha gjërat janë lidhura bashkë. Jo më kot prokuroria i ka bashkuar dosjet në një. Tani nga tre veprat penale, edhe një regjia më mundso pak veprat penale. Mos u merr veprat penale. Jo, duhet të them cilat nga provat që kemi, ku janë provat më bindëse për cilin vepër? Nuk mund ta shikosh një provë të shkëputur nga tjerat. Jo më kot prokuroria i ka bashkuar tre dosjet në një. Po. Sepse po të gjykonte njërën veçmë, as tjetrën veçmë, as tjetrën veçmë, ndoshta nuk do të arrinte atë që është konkluzioni, cilin arrin sot. Po. Duke i bashkuar të tre dosjet bashkë, ajo thotë, zotëri dashur, në periudhën 2006-2010, kur ti e marrë me qesë dijen, ti ke një balans negative për 100.000 eurosh, nuk e provon do të nga të kanë ardhur këto lekë. Dhe veprimtaria jote më krijon dyshimin e arsyeshëm, këto lekë ti i ke marrë nga qesë dije. Po. Kjo është logjika si është ndërtuar dosja. Kjo pra kjo. Kjo është shtrirja dhe në kohë. Që do të thotë, ai thotë, e ka marrë veprimtarinë, e ka marrë që nga viti 2003 për të ardhurat që ti ke krijuar, të ka marrë shtrirje në kohë deri në 2022-shin. Dhe ndërkohë ka marrë dhe gjitha veprimet që tilat presupozohet, ose më sakt prokuroria pretendon që ka prodhuar të ardhurat në formën e korrupsionit pasiv, ke pranuar ti mit, ke marrë para, pa. Ose të mira. Dhe këto para dhe të mira, lidhen pas taj veprimtarin që ti si politikan ke ushtruar nda një pale, ose nda një pale tret. Që të ta marrë një rast konkret, në rastin e fibrave optike, kartat e kreditit të përdorë nga zonja Kryemadhe, janë karta kreditit që paguashin drejt për drejt nga subjekti i cili po e përfiton të urdhrin e ministrit. Dhe kjo është lidhje që ti bën ndërmjet asaj që është veprimtaria trysnuese ose nxitse që një organ shtetëror të marrë një vendim të caktuar dhe pasojës që ti ke që është përfitimi monetar. Kjo është lidhja dhe këtu është në fazën e korrupsionit. Pjesa e ti merresh me pastrimin e produkteve të veprës penale. Pastrimi i produkteve të veprës penale kush është? Paratë që ti ke marrë nga korrupsioni janë produkti i veprës penale. Vepra penale është vepër korrupsioni dhe është një vepër që vepra penale më e rëndë që aty hyn të tëra pastaj. Si janë pastruar, cili ka qenë mekanizmi? Ka bërë operacion fëmijën. Ky është mekanizmi i pastrimit të produktit. E ke shpenzuar më zotë, në momentin që e ke shpenzuar, e ke pastruar atë lek ose e ke futur një llogari bankare, e ke pastruar lekun. Kjo është forma e pastrimit. Dhe pastaj të treta që është mos deklarimi. Po. Operacioni ndjes.
Në moment që ti e shpenzon një para, po, ti po e deklaron. E ke fshirë një produkt, e ke pastruar një produkt. Se operacionin ta zëm mund të bëj 1000 euro, po realisht bën 1000 euro, ti e shkuan 10000 euro, apo jo, pak a shumë kjo është? Mi më se ndoshta nuk është shumë. Është kjo ideja që, shiko, nëse unë shkoj bëj operacion djalin dhe janë nga burimet e ligjshme, nuk është pastrim parash. Është tek burimet e ligjshme, diskutojmë për ato që janë para nga burimet pa ligj. Kushe dhe për ta ndarë këtë që këto nuk vin nga paga, po themi, por vin nga prandaj bën analizën kronologjike të gjithë tardhurave. Por ta rrit përfundimin që në vitin 2023 ti ke një disbalancë me tardhurat që ti pretendon që ke marrë, dhe tardhurat që ti pretendon që ke shpenzuar. Rezalt, në dosje si të duket roli i Metës dhe kryemallit? Do të thonë çifti mund të ketë zgjedhur të kryejë detyra ndryshme familjare. Po. Dhe këtë do ta shikojmë në një moment caktuar kohor, se mbas divorcit do të ketë një ndarje të pasurisë. Në këtë rast i bën që zoti Meta duhet dali me duan xhepa, sepse gjithë pasuria i takon zonjës kryemadhi. Si pas... do të qëndrojmë deklaratën zonjës kryemadhi. Do të thonë civilisht pas procesit të divorcit ka një proces që është zgjidhja ndarje pasurisë bashkësore. Pse ato kanë qenë bashkësi ligjore? Tash bashkësi ligjore 50-50. Kanë qenë bashkësi ligjore. Po ka praktik gjykatë që ato bashkësi ligjore vërtet si ndërtohet mbi të ardhurat e përbashkëta, por pjesë ndërmuese merr edhe ai që i krijon. Kështu thotë. Përshkrimi e takon ati që ka. Kështu thot praktika. Tjetër gjë pasurie vetjake. Ne po flasim për pasurinë e krijuar gjatë martesës. Dakor. Tash është për bëhymi e diskutimi që... Pasuria gjatë martesës. Brështë edhe për të tjerët. Prezumohet që është 50-50. Pak që tha... Po, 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 njëse do të të barë, po. Prezumohet 50-50. Por nëse një nga bashkëshortët provon që e ka krijuar pjesën ndërmuese të pasurisë, gjykata ndron të raportet 50-50. Si tha zoja Kryemadhi kam krijuar unë tha. Meqenëse zoja Kryemadhi pretendon që e ka krijuar ajo pjesën ndërmuese të pasurisë, zoti Meta nuk e kishte iden. Po jo, më e thotun ka paguajtë ujitin dritat këtë. Jo, jo, jo. Sa vetëm me pagesat, me deklaratën. Ka marrë edhe pagën e zotit Meta, do të thotë ka marrë dhe ka shkuar në operacionet nuk ka pasur dieni zoti Meta. Mund të pranojmë dhe kur e ka bërë vet. Zoti Meta nuk ka pas dieni që po ja paguon operacionin. Tash mund të bëjmë një kompromis. Dhe kompromisi është shumë i thjeshtë. Unë nuk mund të shkoj, më dëgjoj. Kompromisi është shumë i thjeshtë. Unë nuk mund të shkoj në shtëpi dhe të them gruas time që kam bler këtë shtëpinë re. Do shkojmë të jetojmë këtu në shtëpi re se sa e bleva tash. Dhe gruaja mos më pyesi ku e bleve, si e bleve, kujt ja bleve. Se nuk bën sens logjik. Dhe jam shumë dakord me fjalën. Dhe mund të ndodhë në një rast, por nuk mund të ndodhë në disa raste rrjesht. Do të thonë ti nuk mundesh që të bësh transaksione me pronë. Sa raste janë në dosje, lutem, sa pasuri. Fillon nga 2003 shemi i shitën një pronë ndaj Zamir Manës për 300.000 euro. Tash. Dhe të marra kesh. Në vitin 2003 kanë shitur një pronë në Qerret. Kanë shitur pastaj si. Më dëgjoj. Keshi ka qenë. Në vitin 2003 ishin në politikë të dy. Tash të lutem shumë, se ka një sens logjik. Thënë, kur ti je në politikë, minimalisht ti prezumohet që të paktën disa rregulla dhe ligje ti njohësh më mirë se kush do të jetë, ti zbatosh dhe më mirë, të përpiqesh, ti zbatosh. Ose të paktën të përpiqesh ta bësh sigur e ke zbatuar ligje. Jo, e kam këtë pjesë. Transaksioni i parë në 2003-shin ka qenë para jashtë bankave ka qenë. Nuk të thash se e morën kesh mos zotëri i dashur. Deri në 2007-ën paktën. Tash nuk po të them që pse e morën kesh. Problemi nuk është pse e morën kesh, problemi është që ky kesh nuk është futur kurrë në sistemin bankar. Dhe tash ti nuk mund të vish, do të thënë ti mendon që ti mund të shefësh 300.000 euro në shtëpi dhe gruaja jote mos ta di. Ndodh kjo. Se do jetë, do të thënë pastaj jetojmë në realitete shumë të ndryshme. Unë, do të thënë në shtëpinë time nuk do ta marrë vesh të kalamoni që do kërkoj gjithanë nëpër shtëpi, po do gjej rastisht. Bëj herë pastaj. Për çfarë viti bëhet fjalë 2003-shin? 2003-shin. 300.000 euro. Transaksioni i parë ke një transaksion të cilin zonja Kryemadhi, zonja Meta, e shesin zoti Samir Mane dhe Eva Mane një shtëpi në Qerret për vlerën prej 300.000 euro. Po. Të paguar në kesh jashtë zyrës notariale. Dhe problemi është që kjo vlerë kesh, ndërkohë që të dy çfarë kushton kjo vlerë pastaj? E nuk gjendet. E këtu pastaj kjo është ajo pikpyetje që ka dhënë problemet, dëgjoj. Nuk po themi që është anormale që viti 2003 ti të shesësh kesh, është gjë më normale dhe ka ndodhur rëndom në Shqipëri. Ka ndodhur, ka ndodhur pra. Aty mund të ke vdekur 3 Allah dhe ka dalë 300 milion, po sa dakord po në vitin 2003, ja të them faktin penal. Në vitin 2003 ka ndodhur të bëhet deklarimi pasurive. Dhe deklarimi pasurive nuk pranon të për politikanët mbajtjen e shumave financiare jashtë sistemit bankar. Është prishur limiteve që. Jo, jo, s'ka limit, ai limiti është vendosur nga Ridvan Bodë, pastaj më mbrapa me atë shpikën që bëri Ridvani. Pra, këto 300.000 euro të financave tha, unë nuk kam besim ke sistemi bankar të mëshirë. Do të këto 300.000 euro Meta dhe Kryemadhi duhet të deklaronin. Jo vetëm duhet të deklaronin, duhet të rifusin sistemi bankar. Okej. Okej, paktën të xhironi sistemin bankar dhe mund të nxjerrni prapë të mbani kesh, po duhet të qarkulloni brenda sistemit bankar.
Sepse kshu e kërkon, kshu e kërkon ligji. Nuk të kushte në 2024, po... Kshu e dhe, dhe të mora këtë transakcion që është transakcioni me i hershëm në kohë. Okay. Për të provuar që është e vërtet, që ka transakcione në kohë. Po transakcionet duhet lidhen me njëri tjetrin për të provuar vijimësi në shpenzimit parave. Dhe nëse ti në vijimësi shpenzon para dhe këtu nuk po hym fare të merremi me çështën e LSI-së, që është historinë vete. Do të na bësh një emision të veçantë pastaj për lobimin. Për çështën e financimit të partive politike. Duhet të kem zotin historinë vete. Po. Okej. Okay. Problemi është që këtu diskutojmë vetëm për të ardhurat personale. Dhe këto të ardhurat personale pastaj duhet që në kohë të ndryshme kohore, sepse çka ka ndodhur, që të jemi sinqertë për një gjë. Po. JDKP-ja Shqipërinë nuk ka funksionuar kurrë. Po kurrë. Asnjëherë. Rregull. Kemi filluar të krijojmë një koncept real mbi si duhet të jetë vijshmëria financiare e individëve kur filloi vettingu dhe kuptuam nga gjyqtarët se ç'të ndodhur. Kishin 100 gjyqtarë që kishin 15 vjet që deklaronin LDKP, po s'ishin kapur kurrë nga LDKP. Okej. Okay. Dhe ky ajo metodologji pune është ndjekur dhe në këtë rast, që do të thotë ti nuk mund të krijosh disnivele të ndryshme financiare në kohë të ndryshme se duhet të gjesh burimin ku i ke marrë lekët. Këtë që po thua do e ka tani gjithë më tutje do ta kem parasysh edhe politikanët e tjerë kamë. E po ka një problem që kanë ca gjëra që kanë ndodhur, më thotë ti nuk e rregullon dot të kaluara. Nuk i bën dot letra. Mund të bësh përmirësosh të tashmen dhe të ardhmen. I duhet një makinë kohë se gjithë interesat e politikanëve kanë ndodhur. Që janë pasuruar në këto vite që vështirësisht do t'i bëjnë dot letra këtë tutje. Megjithatë zonja Demira, un jam nga ata që i besoj shumë avokat përparim Çaçës, jo më shumë se sa avokat Gjokudajt, i cili nuk është se ka besoj më shumë nga Krahomajti i sallës. E kanë dritur, e kanë dritur shumë, po më trohej ajo që tha që Meta tani duhet marr një ekip mirë avokatësh. Nuk e di nëse në partinë tuaj po përgatitet një ekip i mirë apo do ja lini prapë Gjokutaj në dorë, ëh, se ai më shumë flet politikisht dhe analisi analistë sa është në fushën e konflikt hapur interesi. Është në fushën e avokatisë. Atëherë un jam avokate vetë në profesion, prandaj ta bëj këtë pyetje, po. Kështu që ne do përpiqemi që të gjithë japim ekspertizën tonë të thelluar nga i pari tek i fundi, do konsultojmë, do jetë një konsult më i gjerë. Fatkeqësisht unë sot e thash dhe në fillim që nuk është se i kam studiuar dot dosjet. Po, se dosja ende nuk është në nuk e kam marrë dot, nuk i kam lexuar dot materialet dhe nuk jam mirë në dieni, por besoj që do jetë një konsult më i gjerë se sa të ngelet thjesht tek zoti Gent Gjokutaj. Pastaj ju e dini që avokatia është zgjedhje personale e personit, kështu që këtë e di më mirë presidenti zoti Meta se ai e ka zgjedhur. Duat ju bëj një pyetje, jeni politikanë e re. Ai është një koleg shumë i mirë realisht. Në të gjitha drejtimet, edhe si avokat gjithashtu. Zot, Gencën e njoh dhe për te kësaj po. Po mënyra se si flet ai vetëm që ka. Duket se profesion e fundit ka avokat. Ketë bashkë. Zonë e mirë, ju jeni një politikanë peshën. Se tani do flasim pak për situatën politike. Jeni politikanë e re, jeni futur në Partinë e Lirisë. Sa e trondit kjo ngjarje partinë tuaj dhe rallë parë ore, ju ka bërë përshtypje edhe kjo, kur do të lexoni dosjen, do shikoni aty pasaj shifra, ne jemi një vend i varfër ku politikanët mendohen të jenë në nivele jo le të themi pasuri të pafund. Jo si ne populli, po i çik. Çik patjetër, se Meta ka në politikë që 92-shin dhe të ardhet e tij sigurisht që janë më të larta se sa mesatarja e qytetarëve shqiptar. Por Ky lloj pushteti politik i shoqëruar dhe me këto financa ju bën përshtypje apo jo? Do të thashë pyetje që ju vën siklet, ëh, po gjithsesi unë do po e bëj meqense tani jeni në politikë dhe do i përgjigjeni çdo lloj pyetje, po. Nëse rasti i Zotit Meta do ishte rasti i parë që ne dëgjojmë këto shuma e tjerë e tjerë, patjetër që gjithë mbar opinioni publik do ishte tronditur edhe unë gjithashtu. Por shqiptarët së fundmi kanë gjuar shumë më trondit se kaq, me kallëzime që janë aktualisht në hetim nga SPAK-u, me shumë më tronditse, ne kemi inceneratorin, kemi çështje tjera të cilat e kanë tronditur tashmë shqiptarët. Por, nga ky organ nuk është se kemi parë, do të thënë që të merren masa ekstreme. Koncesionin e shëndetësisë. Po, kemi shëndetësisë, sterilizimi, gjitha, pra janë një sër shuma shmadhore. Ne dëgjojmë shuma ekstreme edhe për rrugët, dëgjojmë për çdo lloj tenderi që bëhet në Shqipëri, ne këto shuma po dëgjojmë kohë të fundit. Kështu që ne kemi kuptuar mënyrën se si po qeverisemi, e dini ju, e dim ne, e kemi parë shumë mirë se sa vjedhje ka. Miqë kolegët e kishin shumë problem vjedhje, niftoi që të bëjnë kallëzime edhe të tjera, jo vetëm ndaj opozitarëve. Sepse gjithsesi, për të dalë tek pyetja juaj,
Kjo ngjarje ju ka stimuluar për të vazhduar në politikë apo ju ka stepur? Kjo është pyetja. Do ta kthesa në forcë, që do të thotë, ne do jemi më të fortë. Jo, jo, këtë shprehje. Jo, këtë. Është kaluar, ndoshta do të shkonte në shpresë. Shprehje çfarë duash, po jo këtë. Jo, fal. Nuk e di pse ta merrni porter, sepse realisht ne jemi më të fortë se kur për dy arsye. Para ka qenë paralajmuar dhe e parathën deri diku nga presidenti jon që jemi në këto kushte, jemi në luftë frontale, ne kemi pas kuptuar dhe gjithë ata që janë pjesë e strukturave, pjesë e kryesisë. Ne pak a shumë kemi qenë të përgatitur që situata ishte alarmante dhe kemi qenë në këto kushte. Kemi paraprirë deri diku dhe ai vetë në retorikën e vet, ndoshta me tonë të ashpra, e ka parathën deri diku që jetojmë në këtë sistem diktator. Që mund të ndodhë një gjithçka, kështu që pritet më e keqja. Prandaj ne kemi qenë të mirë. Do të vazhdoi Partia e Lirisë. Do të vazhdoi patjetër. Ne kemi bërë një mbledhje kryesie, dhe në kushte emergjente kemi dalë dhe me pika konkrete, pika të cilat janë publikuar për gjithë simpatizantët, mbështetësit, por edhe për gjithë publikun shqiptar. Kush do të drejtojë Partinë e Lirisë? Absolutisht, kjo është e padiskutueshme presidenti i Partisë së Lirisë, zoti Lerneta. Nga Burgu. Nga Burgu. Si e drejton nga Burgu? Me çfarë komunikoni me vetë? Me atë avokatit, atë personit të shumë të rëndësishëm, zotë Gjokuta ishte thënë. Po, pati, do ta jap fjalën, do ta jap fjalën, po. Si kanë rrek. Po. Romeo. Besoj se e ka parashikuar që do bjerë në Burg, prandaj e vuri edhe faikun si ishte to Burgu atje. Që të rregulloj këto. Okej. Ashtu. Unë para se të shkoj te fjala tjetër, mendoj që nuk mund kaloja e shpreja e Monikës ka arru më mrajnë vitin 50 e ca. U nuk di që atem, se familia ime me ndonë ka arru vitin 1300 Tiran. Ma jo, ajo ra... Jo të gjithë familjet ka njëti rrëptim. Edhe njërë, edhe njërë. E dyta, u mund të mund sot që i kam bërë unë gjitha ato, po du të tja prova fakte kundra vetës. Pa. Të bëj një pyetje, qëfar është kjo tentative, zonë Skrye Madhi? Në këtë vështimin tuaj. Është një tentativë për të... Për të riafruar me Metën, është një marje përgjësie penale apo çfarë? Ajo e di fare mirë që Meta nuk ka forcën e saj për të duruar, për balluar të situatët. Çdo më thënë kjo, është më i dobët Meta se Skrye Madhi? Për vetë situatën dorë, pa e ka të regu që është më e forcë e i për të përbaluar të situatët. Ashtë. Tani, dalim këtë tjetëra se zonja tha me drejtë, duhet, tani, unë e pas kam detyrë. Realisht, mund tjetë detyrë... Jo, në pyet a pse e nise këtë histori? Pse e nise, se nuk... Së më the pse e nise? Së morë më shpjegim. I ka shumë problem hajdutët, këtë tha. I ka bërë hajdutët nuk opë në vende, këtë tha. Po. Dhe akord. Atë zonjë, me gjithë zotrin atje, kër i kam njohër, në shpit tyre, se kam pasër pasërë një thotë. Te pëngjeja, kishë një batanie, ishin të thjesht. Qa viti ke njohër? Besoj, zotërinë e kam gjofë që nga filimi të dhjetës, zonjën në të njështë. Irim edhe në 1910, vitet të dhjetë? 83-4. 83-4, në që kushte ishit? Ka qënë qënë i lezeqën, pak me i vogërë se unë mosh, po. Po? Ska qënë këshur, dhe vërë. Po, prove e parasi e ka edhe pushtetit që e ka shumë e fort, shumë pak e kalojnë. Mos të temë në Shqipëri asë një. Kur u ndat me Ilir Metën përfundimisht? Ose cili ishte shkaku që u ndat? Me gjithse pas keni pas njohë e ka ishte djetë? Asgjë nuk ka qënë. A i e di fare mirë, ka afruar dhe vënde ku ka qenë kryeministër, e se kam parnuar se ishim vëndet përfolur, e se kam dash përflitëm. Pra, ishim e tendera dhe e di shumë mirë. Dhe kanë grumuar me lupë, me mikroskop edhe teleskop, teleobjektiv. Nuk kanë gjetë dhe zdo gjenë gjë. Tani, që farë ti themë kësa i zonjës unë që në edukatën time, për ndaj e thash, unë si besimtar e kam obligim të luftoj padrejtësinë. E dyta, çfarë do më te për zonja që këta njerës për balë, që nuk pas kanë vjedhur sa kanë vjedhë tjerët, mund tjetë dhe vërtetë, so në zditë ndaj kush është hajtutin më madhë për këtyre, ata du t'i peshojmë të një, këta në kanë marë jetën, para syve, e tani po talën, se nuk e di shqiptarë që kanë bërë këta të më tërë, se di me që kanë bërë këta, nga të regojnë kër i vdes Halla fiton 200 milion, i vdes Baba 500 milion, të talën këta, të vazhdojnë të bëjnë dhe vdekjen galatet gjitha. Edhe, ne nuk duhet, nuk është shkaki mjaftushëm që jetojnë pa dignitet të vëndu, pa liri. I mera i si presh njerëzit dhe i njitë pushtet, i zbret ky. Ku jemi të ne? Si din vendatona ne? Në gjithë se diska të janë të lodhur nga mëndë e kokës, edhe i kanë thomi o pafshin dignitetit, po në tjerë të. Dhe pyeso për dignitetin tim, për opozitën e për Edi Ramën dhe kush e ka për Edi Ramën.
Tani, kur ka rënë dorë to Denisi po shef telefonin, to të dhëna mu atje, to? Ka qenë viti 2014-15. To? Dhe ata që zgjodhën me të president, u kujdesen që unë mos kisha më në dorë pakt e tjera. Por po të shofësh median, të pakt që nga Fox News-i, unë incineratorit i ka përmënd para këtyre, që i përmëndën kur i desh shefi këtyre në 2021 edhe gjë 2019. Para këtyre, i kam përmëndur. I am referuar cëna as edhe i kam përmëndur si aferë. Edhe aferë atjera. Po këta nuk du t'i gjojnë. Po pse s'ton këta, jam apo si jam njeri i Ramës apo i diku tjetër? Okay. S'ku gjojnë, pa ta marojnë? Jo, marojnë, po jo pa funësisht. Unë kam për balë loj sorolopi, që i shkon mbra pa këti, që deklarojnë atje jemi dhe të çmendur, jemi dhe të dënuar dhe pa dënuar. Vllai dashur, ja ku jemi këtu 4 avokat. Po. Mund të jem idioti më i madh. Unë çoj një kallëzim. Nëse atë kallëzim e merr dhe kthe në çështje dhe e sheh prokuroria që ka çështje dhe e bën çështje, vazhdo me prokurorin. Po këta nuk mund, kur zgodasin argumentin, godasin argumentusin. Rregull, rregull, dakord, nuk kam. Mua më thon këta, mua më thon këta, ti më bën përgjegjësi për çat mira të tjera që si ke bër. U mund mbaj përgjegjësi. Jo, nuk është çështja aty. U përgjegjësi më të madhe e kam. Po. Jo te kjo pjesë. Po pse nuk arrita dot ose më ke dështuar? Se të rrim tani me gjykata me këta sorollopët. Po, çfarë duhet të arrije? Por ky popull do t'i kishte marrë zvarr to, me gjithë popullin trim që me demek i shkon brapa këtij dhe ta mbyllim të punë me revolucion, edhe ta ndani me shapin një herë mirë me këto. Shikoj tani po flet për te juristi. Po flas nga shpirti. Shpirti është po bën ta flasën me juristin. Ka vjedh apo s'ka vjedh? I ka lujt fen. I ka lujt fen. Edhe aleati vet, ai sorollopi tjetër ka tet atje, i tha në 2015 kokë qelbu kokë krimit. Dhe ka bën mirë policia që ka ran kokë, si duhet bëri shisa që ka ran kokë. Me që ka zbatuar policin aty. Me që përmendën kokë qelbu kokë krimit. Kur dun këta tallë me ne bashkohen, kur dun dajn këta. Të gjithë isoj një nonë ka bën. Me që përmendën Berishën, shumë shkurt, 30 sekonda do kalon publicitet. Se menori jo spaku nuk ka parë përgjegjësi të Berishës të kjo afer, sidomos të çes dia. Urdhoni? Pse menori spaku nuk ka parë përgjegjësi të Berishës të çes dia? Ka për gabim. Se ka dhënë prova, i sekond, mos ma mos e kap. Unë kam, ja, prit. Ka dhënë prova se si funksionon këtu në lidhje me vendimet e erës. Donte erë të ngritë energji para 2 vitesh. E pa dhe reaksionin popull. U çua Rama kryeministri tha, jam unë që vë veton. Pse vuri Berisha atëherë? Çe deklaroi ke vajtur ti tha kokë qirbu kokë krimit, ke vajtur prag palën time tha. E palë qeverisë. Okej. Okay. Tani si do ti han këto fjalë to? Apo jemi xhurdullat gjithë në këtu, edhe pranojmë çfarë na thot ky, çfarë na thot kjo tjetra këtu. Shkojmë publicitet dhe rikthehemi me pjesën e fundit të emisionit. Pas pak. Rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit, ndërkohë do të flasim për një aspekt në fakt që lidhet edhe me atë se çfarë mund të jetë e ardhmja e afërt, jo vetëm me Partinë e Lirisë, por me gjithë spektrin politik. E ndërkohë ka një detaj, besoj me do ta nis me ju përparim. Ditën e njëjtë përpara se të ndodhte arrestimin, përfaqësuesi i SBA-s ka qenë në SPAK ku është takuar me Altin Dumanin. Dhe duket pak në perceptimin e publikut është që Ilir Medhen nuk e ka arrestuar Edi Rama, siç thot dhe siç ka tenton ta bëj alibin, le të themi, Partia e Lirisë, por është një forcë më e madhe që qëndron dhe që e mbështet SPAK-un që është që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës. E i beson këtij variant 1 dhe okay, nëse është, kemi të bëjmë me këtë linjë, po çfarë mund të ndodhë nesër? Kjo është një çështje interesante. Tani problemi është këtu. Dyja janë opsionet, faktikisht ose në kuptimin e akuzave që bën të paktën zoti Meta apo zona kryemadhe merrni çfarë të donin. Që këtë ose e ka bërë SPAK-u në kuptimin e kësaj hakmarrje, jo, nuk e di, e ka dashur. Po. Domosdoshmërisht prapa hekurave, ose e ka bërë, po themi, Edi Rama. Ta. Me anë të SPAK-ut gjithmonë, sepse ta. Është e padiskutueshme. Tashi ideja kjo, nëse realisht do bëjmë një paralelizëm, duket sikur SPAK-u ka zëvendësuar, ose mirë themi, ka marrë si shembull, ato që ne e quajmë Tangentopoli, ta. Pra manipulite në vitet 90. Në vitet 90.
që çfarë bëri faktikisht, pasojat ishin goxha, po themi, edhe në kuptimin politik ishin goxha. Pastroi gjithë klasën e vjetër politike. U shpërb, pra u shkri si Parti Demokracie Kristiane, u shkri si Parti Parti Socialiste Kraksit. Po. Dhe kështu siç po ndodh edhe këtu. Po. Në fakt, pamarsisht nuk po hy argumente juridike, fakteve, a këta janë apo janë të fajshëm etj etj. Kemi kryetarin e opozitës, pra numri 1 po themi të opozitës, flas gjithmonë në kuptimin e numrave, i cili është në arrest shtëpie, izoluar. 1-2-3. Të lutem. Dhe numri 2 i cili është prapa hekurave dhe ky i arrestuar. Pra, praktikisht kemi zotin Berisha, zotin Meta atje dhe kemi këta dy parti të cilët pa këta dy persone me karizmë, eksperiencën, marrëdhënien që ka me zgjedhësit, me votuesit etj etj, unë besoj që shkon në këtë linjë. Do shpërbëhen. Pra, janë dy parti. Jo, ata më forcë kurrë. Ata mbarojnë. Po mirë më tani. Ti mund të jesh i kënaqur me të, s'jam. Do shpërbëhen. Apo qytetarët që ta dëgjojnë. Është ti do gjë kjo, po flas. Po ato lumt goja, më kshu dalti shoh. Po një analizë. Po nuk ka shans. Unë po bëj një analizë. Jure, u paralelogji. Dhe nëse spaku përpos asaj çfarë ka në kuptimin e organi akuze, në kuptimin e funksionit kushtetues. Underground ka edhe këtë lloj qëllimi, pra të spastroj, po themi, politike shqiptare. Të spastroj me fakte, ose më mirë themi, vetë dosja është e kopsitur. Themi, ose që të, po themi, të vdes, po themi, Republika në kuptimin e parë. Në Republika e parë, po. E parë, unë po e quaj e parë. Se ka të rabur në sens historik. E parë, e parë, se këta dinosaurët janë të nga 90-ta. Unë po flasë që të katër, Republika që dim. E tretë, pastaj pjesën tjetër. Për desa është Berisha që nga 92-shi dhe Meta dhe Rama, se dhe Rama ka qenë aty, që e para bërë. Dhe do të thotë që jemi për para një Republike të re. Që të mbaroj të pjesën. Pra kjo është pjesa, nëse është kjo, unë uroj që mos jetë kështu, pra që spaku mos ketë këtë lloj, po themi qasje apo qëllim. Jo, unë marr analizën tënde që the të lutem, përparim, përparim. Normalisht pra, që ti the që ndosja është kaq me kaq fakte sa jo, të lë të të kaq indicie. Po pra indicie, po fakte, pra fatura, shifra, madje edhe vetë kryemali. Dhe janë indicie të forta, pastaj se sa këto. Një sekondë, një sekondë. Do të kem prova për të shkuar në gjykat, kjo është histori tjetër. Okej, po edhe vetë kryemali më shumë u alarmua pse nuk hetohet në të njëjtin nivel me palën tjetër se sa te dosja këtu. Pa pjesa tjetër më pas që bëhet, se po flasim për pasojë politike që ka pikërisht se spaku ndikon në jetën politike. Po. Është e pa çfarë do lloj gjëje, sepse kur merresh me korrupsionin, korrupsioni ata e bën, se nuk do e bëj korrupsionin çfarë themon, ai punëtor i thjeshtë. Po. Pra, dhe normalisht ndikon në jetën politike dhe nëse ne mendojmë që po mund të bëjmë paralelizëm që këtej nga e djatha po marrim peshkaqenët dhe këtej nga e majta marrim cironkat, ne nuk kemi të gëbër këtë lloj pare. Është e pa nuk ka logjik. Okay. Nuk është ajo që ne quajmë par kondit. Që do të thotë që un them që nuk e ka si detyrë, s'do ta bëj kështu. Do duhet që të futet në burg ose të ndëshkohet ai që ka vjetër. Ka vjetër nuk ka rësi, prit ta mbaroj se kam. Jo, se s'kemi kohë atë. Shumë shpejt edhe këtë. Po, mbyllë. Në qoftë se nuk është e para, por është e dyta, pra këtë Ilir Metës ja ka bërë Edi Rama, un duhet të them vetëm këtë. E beson apo jo? Tani merr jep një opinion tënd. Un po marr gjithmonë dy opsione pra, e thash parin. Po. Spaku, tashmë ja ka bërë Edi Rama këtë. Po. Ko ka bën, ko ka pson. Ilir Meta le të thënë në vitin 2013, që ja dha peshqe shqiptarëve këtë kryeministër. Kupton? Po ai se dha pa interes, u bë vetë kryetar parlamentit, se duhet të di se çfarë ai e bëri president. Ai është politik. Rama më të. Marrëdhënë. Rama na e bëri peshqe atë. Dhe që e bëri president, ai vdiq politikisht. Ndërsa sot është në vetë ka kërkuar. Aty vdiq politikisht. Nuk ka rikthim. Zoti Cubi. Përfaqësuesja a është SBA pas këtyre goditjeve të forta, apo është spaku, apo është, le të themi, politika, Rama, që po heq kundërshtarët e tij? Që nuk është Rama, kjo është... Do të bëjmë një kështu kompromis fjalësh? Vetëm shkurt, sepse jemi në analizën fundore. Atëherë, që në spak tentohet të ndikohet politikisht, kjo është pak po e sigurt. Jetë në Shqipërinë, vetëm askush mos mendoj që gjithë ta që janë faktorë politikë me gjithë pushtetin që janë akumuluar në 30 vjetë, nuk tentojnë të ndikojnë. Ti ndikimit i kundërvjet ndikimi i këtyre të rrugës Elbasanit. Që tentojnë që ta mbajnë spakun ato që janë shinat e drejtësisë reale. Do të mos ndikohet politikisht dhe të mos godasi aty ku intereson politikës. Okay. Kjo është ajo që ndonë të realitet. Spaku nuk ndonë as kush në formën të cilin ju mendoni që jebe të rrugës spaku do godasës të. Spaku do bëj punë e vetë. Shku tjetë ka që letë kjo. Tabloja nuk është bardhëzia si një herë më, dhe mori Rama në telefon dhe i tha, sot arrestoj çik Meta. Po të shikosh dosjen, dosjet provon që ka një hetim të mirë. Po.
Nuk është një gjë që është është nisur nga hiçi dhe po marrim një vendim politik. Po sa jo në diçka, siç ishte për shkak. Dosja është një dosje e hetuar mirë, e hetuar në mënyrë rrënjësore, nuk janë lënë fije të shkëputura. Dhe do të thotë, pra është lënë kohë. Do të thotë në një kohë të caktuar. Pra nuk kemi siç ishte rasti dosjes Nano nga në vitet 92-93. Mos më fare me fjalë. Jo, po që të bëjmë një lloj krahasimi pra mes drejtësisë atëherë dhe tani. Kur vi avokat Gjokute këtu. Okej, lera të lera, sa i më shumë flet për politikë. Dosje Nano. Po. Okej. Çka tregon? Po se ka qenë prokuror, po e vërtet. Po po fitoi pavarësi Nano. Po. Jo, fitoi më vonë pavarësi. Në tjetër trup drejtësi. Ai fitoi pavarësi. Ai rasti prokuror. Mori mori parat Nano. Çfarë ti thënë? Për një akuzë të paqepur mirë. Dgjoj, që ti jemi atëherë. Nëse mund të pretendohet që ka një ndikim politik, do të ishte momenti kohor kur ndodhi gjë. Dyshoj edhe për këtë. Po. Okej. Okay? Faktet provojnë që përsa kohë dosja është një dosje e hetuar mirë, nuk mund të pretendosh që kjo është një çështje politike dhe nuk mund të kesh një ndikim politik. Dhe faktet provojnë që të paktën dosjet që kanë dalë në këtë vit të spakut janë të hetuar vërtet mirë. Nuk ke më hetime të nivelit të prokurorisë krimeve të rënda që bësh ndikur. Dosjet hetohen dhe standardi është krijuar veçanërisht me hetimin pasuruar që standardi është zakonshëm. Po. Që do të thotë prokuroria nga dalë shpejt, tu ham debat pastaj. Punon me shpejtësia, punon nga dalë është një çështje krejt tjetër. Nëse një dosje e caktuar heton shpejt apo heton nga dalë, këto janë dy gjëra që hajde ti marrim dhe ti krahasojmë pastaj. Por që nuk punon, nuk e thotë duhet njëri. Po punon mirë, se sa të mirë e ka punën, do të shohim kur shkoj çështja në gjykatë dhe gjykata të vendosin mbi këto pretendime që sot, se kemi parasysh një gjë, sot ato që thotë prokuroria janë pretendime. Po. Kur të shkojnë gjykatë dhe gjykata të marrë një vendim, do kthehen në fakte dhe në moment që bëhen fakte, pastaj do provojmë nëse prokuroria ka bërë një punë të mirë nga ana hetimore, a ka bërë një punë shkeleshkohë. Kuptimin e faktit penal patjetër. Dhe kjo do ta ndaj, por ajo që provon dosje në faqe të parë, po, është një dosje që ka indicie, hetime, prova, përzverbale, akte procedurale, që do të thotë prokuroria punën e saj e ka bërë në mënyrë të detajuar. Po. Nuk mund ta ngarkosh prokurorin me pretendimin që është një dosje penale. Mund këtë pasur qëllim politik kur është depozituar dosja. Po kjo s'ka rëndësi për ballë provave. S'ka rëndësi për ballë provave. Kjo është nuk, nuk mund të themi sot me fjalë që ka një ose për shtypje që tjepet duke lexuar dosje nuk mund të krijohet për shtypje që ka një ndikim politik. Okej. Okay. A mund të bëj vetëm një replik të shkurtër për sa i përket standardit të SPAK-ut që paktën për gjyqje dhe etj se ne jemi avokatë dhe punojmë gjithë. Asnjëri prej nesh nuk mund të mohoj sot këtu në këtë studio që shumica e çështjeve që SPAK-u ka sot nën hetim edhe në gjykim, ju po më thoni që gjithë procedurat janë ndjekur në mënyrën më ligjore dhe më të saktë të mundshme për sa i përket standardit të ri që ka krijuar SPAK-u. Leo të korrigjoj në dy variante. Një, SPAK-u ka krijuar një standard të ri, i marrim njerëzit dhe i burgosim dhe pastaj mbledhim provat për ti. Ky standard i ri që jo, jo, të paktën standard bazë. E ka bërë në ekstrem SPAK-u sepse mban nga 1 vit 2 vjet, besoj e di. Po e di këtë kam qartë se me letër porosi nga vendet e huaja SPAK-u me edhe ndoshta dhe me variante të gjërave të gjykuara sot ke njerëz të paraburgosur pranë burgjeve shqiptare në llogaritë të SPAK-ut për hetime të rihapura për gjëra të dënuara, jo po tani se. Kompromis etik. Kur arrestu Lefteri nuk e thotë të. Tani, kompromis etik është. Kur arrestu Lefteri nuk e thotë të. Edhe të bakon. Cili Lefter të lutem? Lefter Kokën. Lefter Kokën, ministri i partisë tuaj. Kompromis etik është ky. Kam qenë unë atë kohë pa replikë me ju. Nuk i dihet a do të isha unë apo jo. Kusuret. Nuk i dihet. Kusuret nuk i keni, nuk i të shikoni. Tani, po flasim për SPAK-un, të lutem, mos na difuzoni, të quajmë me shumë respekt, do të ndjejmë përsëri, do e keni edhe ju radhën. Kompromis etik është ky. SPAK-u çon gjërat në gjykatë dhe gjykata vendos. Patjetër, kështu që ka një filtër dhe përveç se vendos gjykata shkallës parë, vendos edhe gjykata apelit. Denis, kemi dalë nga tema sot nga Amerika. Po pra, ne ulet temën. Ta çon se ulet do ta kesh prapë. Ne thashë në fillim dhe po se prap. Zonja, për të folur për standarde që ka krijuar SPAK-u, të lutem se këtë ka avokatë. Jo se është politike, kjo është edhe eksperiencë personale e kaluar nëpër gjykatat në SPAK. Ta lëm politikën vetëm për një sekond për të treguar të drejtë. Standardi SPAK-u ti më thua mua që në hetimet SPAK-u
me gjithë letrat gati copy-paste që i vi nga strukturat policore qytetëve tuaja, po më thua mua që nuk i merr shqiptarët dhe nuk i arreston, nuk i fut në përbugje pa mbledhur asnjë provë para prakisht. Paku nuk ta arreston dot. Po të lutem tani se ke parë. Paku çon kërkesë në gjykat, gjykata e vlerëson kërkesën dhe gjykata e tjetër nuk po themi që nuk ndjek procesin në. Po kjo është histori. Po faktet dhe dyshimi i arsyeshëm për t'i mbajtur në bukë, siç po pretendohet dhe këtu, zakonisht nuk janë. Ta marr të mirë qen faktin që Spaku e ka gabim gjithë procedurën dhe gjithë hetimin. Jo, jo, nuk thash procedurën e ka gabim Spaku. Spaku ka dhënë standardin, një dhe e dyta, të lutem, sa kalzime janë të dorëzuara sot në Spak, që janë për vjedhje të mëdha, që nuk ka nga 4-5 vite dhe po rrihet, nuk po ndodh asgjë me ta. Zoti, ashtu është. Avokat Romeo, e mbyllim me çështjen e përfaqësuesit Shëbas që shkon. Unë mendoj që Spaku është i mirë kur i bie kundërshtarve. Po. Gjithë diskursin politik, dhe është një djallë pasaj kur na kthehet ne. Kjo është ironia e fatit lidhur me drejtsinë. Kështu ka funksionuar dhe funksionoi. E hapet në mënyrë interesante kur thotë ndikimin amerikan. Realisht e besoj që kanë ndikim fuqish. Edhe te kjo çështje? Jo, më jo, në gjithë punën e Spaku. Në përgjithësi te Spaku, po. Po. Dhe ka arritur që të optimizoj të gjithë punën e Spaku të momente dhe të regon që një person i cili ka lënë gjurmë realisht është Dumani, për, i cili për mua do të ketë një mandat tjetër. Për të mbaruar të çështje që ka nisur. E dyta, duke parë se si për tajton dhe vetë Amerika si rrezik për sigurinë kombëtare, korupcionin. Se po të shosh, korupcion atyre i hyri ide edhe në zgjedhjet e kaluara. Zonjën fjalë që kemi mbrapa atje, ish zonjën e parë, na doli edhe me kompani offshore ruse e tjerë, që duhet parë më te. Pra, korupcion është çështje me gondë është njëherë. Rat pa rrezik dhe realisht korupcion tek fytyrat korruptuarit unë shoh tratarin më të madh të kompetitiv të vendit tim. Dhe për të mendoj që është e nevojshme patjetër një vetting dhe certifikim i politikanëve, i medias, i administratës shtetërore. Vetting, certifikim dhe vetting. Se kalohet te teza e Bashës tani, mos më thuaj aty tani se këtu pastaj më po të lexoni nga para 2 vjetësh tani dili ke Basha, lexo nga viti 2000. E ke thënë ti po, është vërtet. Ashtu tani nëse mendon ti që jo, po po ju referohet Bashës se e mbyllim. Unë jam 58 vjeç, Basha është pak më i vogël. Okej. Besoj se e im respektoj mua lidhe me këtë. Se i kam thënë dhe janë të shkruar, shqyqy që janë të shkruar. Unë nuk mund të ndikoj sot në një postim që kam bërë para 10 vjetëve. Shifeni atje. Jo, dakord, dakord, po vetingun apo e bën Spaku tani. Ç'a duhet nga duhet vitet? Jo, i kemi rënë anës e anës beting drejtësi për të marrë me këta surufjasën. Jo, direkt e këta, këta janë koka. Sidomos ekzekutivi, ekzekutivi ka kapur Deba Baden në këto pseudo-demokraci, ose anokraci, që është gjysë demokraci në filozofinë e shtetit, ka kapur edhe iniciativin, edhe gjysorin. Okay. Tani, se këmë baru, unë mendoj, nëse do të hymë Komisioni Zgjedhor, do të bëjë një kontrol si pas një parti politike, këto partit e mdhaja, për e qytë madhe edhe Partinë e Lirisë që është më fort se kurrë sot, mendoj të dalin jashtë ligjit me financime të jashtëligjshme. Persona që kanë marrë tendera dhe kanë financuar këtë parti. Pra, mendoj që ajo që thotë zoti Çaçe është krejtësisht e mundur dhe po shkojmë drejt asaj. Pra, ky establishment i zhytur që ka projektuar, frymëzuar, garantuar dhe i zhytur korrupsion nuk mundet e ka mbaruar misionin e tij. Pra, ky pret atë shqelmin e politikës së re, alternativës së re, por të shkuar aty ku e meriton dhe atje ta gjejnë kush ka vjedhur më shumë. Buri Monos apo tjetri? Faleminderit avokat për ta mbyllur me sondazhin që ekziston për disa orësh në shqiptara.com se si e kanë parë njerëz i qytetarët e zakonshëm arrestimin e Ilir Metës, a jeni dakord me arrestimin e Ilir Metës? Jo, po po që jeni dakord, 84% janë pro, jo 10.2% dhe vetëm 4.9% nuk e di. Totali 4911 vota e gjeni në shqiptara.com ku gjeni dhe momentet e dosjes Ilir Metës dhe Monika Kryemadh ku flitet aty për pasurinë e çiftit dhe mënyrën se si
to para qarkullore eshin edhe nëpërmjet nënës Monika Kryemadhe. Ose përzitë të dalin ose në përshirë pasë. Që ishin të fushës avokat dhe besoj do të ritakohemi nesër në mbrëmje me temat të tjera, ose do të mbedhim të kjo tem duke patur parasysh se nesër në orën 9:30 minuta Ilir Meta do të paraqitet në gjykatë për masën e sigurisë. Natë e mirë dhe mirupafshim.